dhe shikues, ju flas nga studio emisioni do opinion si çdo dhënë marr mërkur në orën 22 dhe te në orën 21. Spak ka vendosur sot ose në fakt duhet të ketë vendosur që dje ose në ditë të mbarshme të arrestojë ose të kërkojë ndalimin e 32 personave. Ka dërguar policisë urdhra dhe ekzekutimit për ndalimin thashë të 32 personave. Një pjesë janë ndërkohë në burg, por akuzohen për çështje të tjera. Një pjesë tjetër janë në kërkim. 18 veta janë ndaluar nga policia, 9 prej cilëve në Mosgaboj. Po duhet të verifikojmë numrat gjatë emisionit. Kanë qenë brenda në qeli, pra kanë qenë të dënuar ose janë duke vujtur dënimin ose janë në hetim për çështje të tjera dhe 9 të tjerë janë arrestuar jashtë. Por ndërkohë duket se emrat më të rëndësishëm, të paktën sipas shtypit, sepse nuk ka konfirmim zyrtar, akoma një institucionet shtetërore i kanë shpëtuar policisë. Pra nuk kanë arritur të ndalohen nga policia edhe pse duket se kanë qenë vëzhgim nga policia operacionale në ditët e fundit. Disa vende ku policia ka shkuar për të kapur ose për të vendosur nën arrest personat me rrezikshmëri më të lartë dhe me emër më të madh në botën e krimit, ka dështuar. Çfarë ka ndodhur? Pse akuzohen këta persona? Përse erdhi ky, përse erdhën këto mandat arreste në një moment të papritur. Ne do diskutojmë sot në pjesën e parë të emisionit me 4 veta të ftuar në studio, 3 lidhje drejt për drejta për rreth 1 orë 10 minuta. Pra çfarë ndodhi me arrestimet që SPAK ka kërkuar dhe përse bëhet fjalë? Pretendohet që është një nga operacionet më të mëdha, operacion i quajtur Golden Bullet, por nuk dihet se për çfarë ngjarje konkrete ka apo është një zinxhir ngjarjesh që nuk kanë lidhje drejt për drejt me njëra tjetrën. Thash do diskutojmë këtë në pjesën e parë, ndërkohë në pjesën e dytë do të kalojmë te një çështje tjetër që nuk ka lidhje fare me këtë të parën, lidhet me daljen e emrave të parë të publikuar për president të Republikës, një pjesë e opozitës. Ajo që përfaqësohet në grupin parlamentar të PD-s nga Ikeleta Libej ka deklaruar sot që ka arritur një konsensus për 8 emra, në fillim ishin 10, shkuan 8, nesër mund të shkojnë në 4 dhe këto 4 emra do t'i paraqiten majorancës për të parë nëse ajo do t'i pranojë ato. Kush janë 8 emrat e propozuar dhe në fakt çfarë shansi ka? Ne do kemi dy të ftuar studio, dy lidhet drejt për drejtë, njëra pal që propozon, njëra pal që konteston dhe dy gazetarë për të komentuar emrat. Do të jemi në pjesën e dytë, ndërkohë në pjesën e tretë është një material shumë interesant në historinë e Tentës. Rreth 3 muaj më parë, 2-3 muaj më parë ne ndërtuam një emision të fokusuar tek një turizëm i ri medikal në Shqipëri, ai që merret me mbjelljen e flokëve. Kemi folur për turizmin dentar, pra shumë prej tuajve që vinë në Shqipëri të rregulluar dhëmbët, një trend i çuditshëm është bërë ai mbrritjes italianëve kryesisht për mbjelljen e flokëve në Shqipëri. Por gjatë zhvillimit të këtij emisioni ne vum re një fenomen shumë interesant. Një pjesë e njerëzve që shkojnë për të kryer këtë operacion, po e quaj mbjelljen e flokëve, kanë një problem të brendshëm po them një lloj sikleti, një lloj shqetësimi, ju duket sikur është diçka, një lloj kompleksi në vetvete. Ajo që ne kemi ndërtuar sot në Tiranë, në Prishtinë dhe në Shkup, është se si sot ky po kthehet në një trend duke kaluar këtë kompleks dhe një rol shumë veçantë në këtë luajnë gratë, pra bashkëshortet e personave ose dashurët e personave që shkojnë për mbjelljen e flokëve. Është shumë interesante ta ndjekim, do ta ndjekim në pjesën e tretë të emisionit. Ndërkohë për pjesën e parë un kam 4 të ftuar në studio, kam zonjën Fationa Medini, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Eugen Beci, ish prokuror, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Sparta Koka, gazetar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Dhe Lian Kasapi, gazetar në Agus CNN, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në lidhje drejt për drejt, fillim të emisionit do të kem Artan Hoxhën. Artan Hoxha, mirëmbrëma, ku mi është dukur, ku kem mbritur? Mirëmbrëma, ne kam ngjetur këtej nga pombaroj punë me Federalit Belgjik. Ku? Në Belgjik, po mbaroj punë thash me Federalit Belgjik. A jenë Belgjik, të pyetën ata prokurorët? Po, pa të instancë e 4 orë, të interesantë. 4 orë, çfarë të pyetën? Po, kryesisht për çështën për procedimin që kishin ata, besoj se. Kur do të thuash gjë, do thua kryesisht. Konkretisht, jo kryesisht. Besoj javën tjetër do jem aty dhe kështu që do kemi më shumë detaje. Do vish javën tjetër më thuash detaje për Toyota Aurisin. Çështja Toyota, pastaj atë brendin mbrapa e caktojnë rrugës. Pra jeni lidhje nga Belgjika, do lidhen pas pak, ndërkohë që kam raportim të drejtë për drejtë nga SPAK-u, Glidona Dacin, Glidona, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Blendi. Pak më pas, do kemi në lidhje drejt për drejt nga Vjena dhe Klodiana Lalën, po do tjetë pak më pas, ndërko po njësë me Glidonën, pak e shumë lista e personave që janë ekzekutuar, si mas, pra, më nëzirë pak, njëshin lista e personave të arrestuar, para se të lidhje me Glidonën. Njëshi, janë Ardian Uzuni, 56 vjeç, Leonard Palushi, 21 vjeç, oficeri policisë, i cili ka qenë i përfshirë në gjarën 29 shtatorit, kur humbi jetën një kolegu i ti, Gentian Sharra, 48 vjeç, ishte i personi që mori me qera servisin
ku modifikua furgoni që bëri vjedhje në aeroportin e Rinasit, ai furgoni bardh Fatos Gosa 54 vjeç, njihet si Fordi Beqinit, por nuk ka dëna për të. Florent Çekrezi 35 vjeç i shpëtoi atentatin në tetor 2021 ku mbeti i vrarë Lulzim Bitri dhe Erdian Çollaku, Petrit Qoli 51 vjeç, Agron Qoli 52 vjeç, Agron Qafa 48 vjeç, si dhe Aslan Plaku 30 vjeç. Ndërkohë që personat cilët janë ekzekutuar masat e sigurimit në burg, pra në atje ku janë duke vuajtur, ku janë në izolim, janë Nureddin Dumani, 35 vjeç, i arrestuar 29 mars 2022, deri tani shtypi thotë që është Nureddin Dumani, njeriu kyç, pra Chelsea, që ka zbërthyer të gjithë këtë rrjet. Henrik Gohoxhaj, 40 vjeç, njeriu më i afërt i Dumanit, i arrestuar 29 mars 2022, Altin Ndoci, 35 vjeç, mendohet se kishte njohje dhe bashkëpunim me vëllezrit Haxhia, Erion Alibeaj, 36 vjeç, Skerdi Tasi, 31 vjeç, autori dyshuar atentatit dështuar ndaj Lulzim Mashës, Elvis Koçi, Çaushllari, 30 vjeç, Ilirian Feçi, 47 vjeç, Enver Diva, 43 vjeç, Besian Xhixha, 31 vjeç. Ka shpolur pra skeda e operacionit që është marë, më nxirr pak skedën 4, është operacioni Golden Bullet, më nxirr pak skedën numër 4, bëhet fjalë, nisi pas arrestimit Nureddin Dumanit, u lëshuan në rrugë arreste për 32 persona, janë kryer kontrole në 28 banesa, operacioni ushtrinë Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Lezhë. Janë evidentuar 8 grupe strukturuara kriminale, 4 në Elbasan, 1 në Durrës, 3 në Tiranë. Janë ekzekutuar 18 masa sigurie për cilën folën, 9 u arrestuan gjatë operacionit dhe 9 u ekzekutuan në qeli, po themi, aty ku ishin në izolim. U tërhoqën dosjet e 18 procedimeve penale të ndryshme dhe u bashkuan në një procedim të vetëm. Gjatë kontrollit në banesa u sekuestruan 2 kalashnikov, 1 pistolet, 2 antiplum, municion luftarak, 17.000 euro, aparatet celular, fatura bankare dhe automjete. Ndërkohë, më nxirr pak, lutem, treshin për çfarë akuzohen. Ky është një pjesë nga njoftimi i SPAK-ut. SPAK regjistroi procedim penal për këto vepra: vrasje me paramendim, e mbetur në tentativë, e kryer në bashkëpunim e posaçëm të grupit strukturuar kriminal. Mbajtja pale dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit e kryer në bashkëpunim në formë e grupit strukturuar kriminal. Mbajtje pale dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit e kryer në bashkëpunim, por për kraje të autorit të krimit. Në vijim të hetimeve janë zbuluar dhëna të rëndësishme lidhur me vrasjet kryera në bashkëpunim të veçanta të grupit strukturuar kriminal, vrasjet mbetura në tentativë, krijimi i kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, vjedhje me dhunë dhe armë, vepra dhune, shkatrim prone me lënd, plase e të tjera. Ndërkohë që deri tani thash dy kryesoret mbetet, operacioni mbetet skeda Nureddin Dumanit, më nxirr pak pesën, mendohet që është njeriu kyç ose Chelsea që ka zbërthyer këtë rrjet të problematikë, është arrestuar në Fier në 29 mars 2022, kemi bërë emision për këtë çështje, akuzohet për vrasjen e Bujar Çeles, vllajit Talo Çeles, cilët ju bë atentat në 17 shtator 2020 në Bradashesht të Elbasanit, është autori dyshuar për vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia, 27 prill 2020 në Durrës, akuzohet si organizator i vrasjes Dorian Shkozës dhe Angela Avdylit në 2 mars 2020, sërish bashkëpunim me Talo Çelën, ishte mik i ngushtë i Klevis Kaplanit, ekzekutuar me 14 plumba në rrogozhim pranë banesës së tij në 15 shtator 2020. Mendohet se ka qenë i lidhur me një rrjet fort prostitucioni. Ndërkohë që ai që bie në sy është një oficer i policisë, Leonard Palushi, më nxirr pak gjashtën. Leonard Palushi është i vetmi, po themi, person zyrtar që ka rënë pranga, është shefi krimeve në policinë e Lezhës, akuzohet për shpërdorim detyre. Ishte i përfshirë në ngjarjen 28 shtatori 2021 ku ekzekutuar me armë zjarri kolegu i tij Semir Hoxha, por këtu nuk ka lidhje, ka qenë thjesht prezent. Palushi, Hoxha dhe fiktivi tjetër ishin nisur, kjo është histori. Leonard Palushi dhe Petri Doda janë vënë me një ndjekje trimve, por kjo lidhet me vrasjen, nuk ka lidhje drejt për drejt me ngjarjen. Pra këto janë pak a shumë skedat, ndërkohë që ka disa Ballkanwebi ka njoftuar edhe pa ma, e kemi skedën e Ballkanwebit, lutem. Më nxirr pak tetën, Ballkanwebi ka njoftuar si pas tyre, pra si pas Ballkanwebit, ne nuk e konfirmoj dot, po unë do pyes të ftuarit të studio, dosja e SPAK 100.000 euro për të eliminuar Elvis Martinaj, Porositi Dumanin, për vrasjen e Endrit Dokles, Florent Çapja urdhroi për të hequr qafe. Pra ky është njoftimi që ka dhënë Ballkanwebi duke ju referuar dosjes, por ne nuk kemi dieni, nuk e dini se të ftuarit kanë dieni për atë që realisht është brenda dosjes, pra është përfshirë brenda dosjes. Glidona, mund të më thuash, të lutem, përse bëhet fjalë konkretisht? Pra, përse cili është lidhja midis tyre 32 personave?
Në fakt, vend lidhja me gjithë 32 personave është tashmë e konfirmuar dhe zyrtarisht edhe nga dosja hetimore e prokurorisë së posaçme, është në rrethin Rumani, fillimisht duhet theksuar që u zbërthye nga ana e prokurorisë së Elbasanit, e cila më pas i drejtoi dosjen Spakut me 6 ngjarje kriminale ku ngriti edhe akuzën e grupit të strukturuar kriminal, pasi Nureddin Rumani filloi të fliste dhe të tregonte jo vetëm ngjarjet ku ka qenë veti përfshirë, por edhe ngjarjet e tjera kriminale për të cilat ai kishte dieni. Në dosjen e hetimore që u disponoi janë 17 akuza të ngritura në ngarkim të Nureddin Rumanit, ku ai ka treguar edhe personat e tjerë përgjegjës qofte dhe porositës apo edhe persona që kanë qenë bashkautor në krim. Edhe gjatë ditës së sotme në konferencën që zhvilloi prokuroria e posaçme, nga njëra prokurorja dosjet Doloreza Mutabelliu faqet për disa nga dosjet që ata i kishin mbyllur dhe i kishin dorëzuar për gjykim, do të rihapen edhe një herë për shkak të deklarimeve që ka dhënë Nureddin Rumani, duke treguar edhe përfshirjen e personave të tjerë. Nureddin Rumani ka treguar gjithashtu një sër detajesh edhe për dosjet të cilat kanë të bëjnë që nga viti 2011 dhe në ngjarjet më të fundit të 2022-shit, ku ai Lidona, i bie që Nureddin Rumani ka folur për çdo gjë që ka ditur, pra jo vetëm për një ngjarje konkrete. Pra këto ngjarje nuk i lidh një fill i përbashkët, thjesht janë pra personi vetëm që vërtitet në gjitha këto është Nureddin Rumani si pjesëmarrës dhe si person që ka dieni, apo jo? Të kuptova? Është Nureddin Rumani si personi i cili ka kryer, le të themi, ka marrë porositë, ka bërë ekzekutime dhe ka treguar edhe për ngjarje të tjera për të cilat ka pasur dieni. Aktualisht 32 kurdër arreste, të cilat janë firmuar nga ana e prokurorisë së posaçme dhe janë miratuar më pas nga gjykata, kanë lidhje me ngjarjet ku Nureddin Rumani ka qenë i përfshirë vetë drejt për së drejti. Ndërsa për ngjarjet e tjera, 32 arrestimet kanë lidhje me përfshirjen drejt për drejt Rumanit. Kanë lidhje me përfshirjen drejt për drejt të tij, ku ai ka dhënë detaje edhe kur është rekrutuar nga personazhe të tjerë të njohur të botës së krimit, siç është rasti i Ervis Martinez për ekzekutimin e Andri Dogles, apo rasti kur është diskutuar me Suel Çelës për ekzekutimin e biznesmenit, apo edhe rasti tjetër ku Florence Qate i ka kërkuar që të ekzekutoj Sokol Sanxhatarin, Nureddin Rumani i ka treguar me detaje për ballë grupit të hetimit, fillimisht në prokurorinë e Elbasanit, dhe më pas dosja ka kaluar në prokurorinë e posaçme, ku tashmë kemi edhe 32 urdhër arrestet. Në fakt, vendi u doja të ndalesh atë disa nga çështjet kryesore ku Nureddin Rumani ka rëfyer. Jo, nuk dua ty të çështjet kryesore se diskutoj në studio, kam pyetje tjetër. Kush janë personat? Të gjithë emrat e personave të arrestuar nuk thonë në i gjë të madhe për publiku. Ndërkohë që ju po flisni për emra shumë më të njohur të botës krimit. Çfarë ka ndodhur që këta persona janë arrestuar, ndërsa bosët e vërtet duket sigur nuk janë gjetur asnjëri? Në fakt, të blendi duhet tektuar që gjithë se sot me drejtuesi prokurorisë së posaçme e mohoi që kishte një dekonspirim të operacionit, ndërkohë që gazetarët e Kronikës prej disa ditësh kanë pasur informacione të detajuara në lidhje me këtë çështje që do të kishte arrestime pas foljes së Nureddin Rumanit. Unë të paktën në Flash News është bërë një lajm ku kanë rrëfyer se Nureddin Rumani është zbërthyer dhe ka treguar me detaje ngjarje kriminale ku i ka qenë i përfshirë. Nga ana tjetër, underground thuhet që prokuroria posaçme ka dyshime për dekonspirim të operacionit, duke qenë se bosët e vërtetë të krimit apo edhe personazhet më të njohur nuk janë kapur dhe janë larguar. Kush janë personat më me rrezikshmëri më të lartë që nuk janë kapur? Se deri tani nuk kemi emrat. Sa kush është? Po. Është Ervis Martinaj, Florence Çapja, Suel Çela, Agron Mehaj ose Kamber Mehaj, një personazh të i njohur, por që gjithmonë ka qëndruar në hijet sa i përket përfshirjes së tij në disa nga ngjarjet e Elbasanit, një personazh që cilin edhe operacioni Forca e Ligjit i dërgoi më herët dhe kërkoi kërkonte të justifikonte pasurinë. Janë këto katër emrat kryesorë të cilët janë edhe në dosjen hetimore të prokurorisë së posaçme për të cilën Spak kërkon arrestimin e tyre, si persona të cilët kanë urdhëruar apo janë përfshirë drejt për të drejtë në disa ngjarje kriminale. Pra këta janë emrat të cilët nuk janë sot vendosur, pra nuk janë ndaluar dot nga policia, janë kërkuar dhe nuk janë gjetur. Në çfarë rrethanash janë larguar? Ke një informacion? Të paktën deri në këtë moment që ne po flasim nuk ka një informacion se në çfarë rrethanash janë larguar. I vetmi personazh i cili është i njohur dhe dihet botërisht që ndodhet në Dubai është Florence Çapja, i cili kërkohet edhe për ngjarjen tjetër të Elbasanit, ngjarjen e 2012-s, ku është vërtetuar edhe nëpërmjet mbrojtësit të Tili Gjorgja, ai ndodhet në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe nuk ndodhet në Shqipëri, ndërsa për sa i përket Ervis Martinez apo Suel Çelës apo Kamber Mehaj, ende nuk ka një informacion të faktë. Prokuroria, policia vijon kërkimet për ta, por nuk ka një informacion të detajuar se ku ndodhen. Atëre, po, ke pyetje për Glidona? Jo, në fakt desha të shtoje diçka se Glidona, faleminderit për raportimin.
Faleminderit Erzi. Po. Blendi desha të lidhe me më bëni gati Hoxhën. Po vetëm shumë shkurt. Desha thoshte që operacioni sotëm i policisë në fakt na tregoi që boset e krimit nuk qëndrojnë më në Shqipëri. Do të thënë unë mendoj që kjo ishte lajmi. Unë nuk mendoj që një pjesë e tyre që sot emrat që u përmendën kanë qenë në Shqipëri. Në fakt dihet se për një kohë shumë të gjatë, domethënë, ata qëndrojnë jashtë vendit. Dhe janë dy mënyrat, ose qëndrojnë në Emiratet e Bashkuara Arabe, ku bëjnë investime. Ekstradimi dhe prokuroria ka dështuar disa herë në fakt, në rastin e Florent Çapjas, por edhe personazheve të tjerë. Ose nga ana tjetër, gjenden vendet perëndimore ku procedojnë me identitete të ndryshuara dhe identitete të rreta. Në vendet perëndimore po u kapën ekstra Po, e vërtet, por nga ana tjetër kanë krijuar bazat e tyre, kanë një identitet të rre me disa pasaporta, kështu që identifikimi është shumë i vështirë. Kështu që unë nuk mendoj që asnjëri prej tyre ka qenë në Shqipëri dhe ka ikur. Sot tani mund të ketë ndonjë nga listat janë 14 të cilët janë ende në liri. Po, por nga ana tjetër bosta e krimit është lajm që nuk qëndrojnë në Shqipëri dhe Shqipëria shërben si një vend rekrutimi për ushtarët e tyre. Rekrutimi dhe investimi të parave të pistave. Absolutisht. Megjithëse kjo po ndryshon pak Blendi, po mund të flasim më vonë sepse po ndryshon pak sa. Jona, jemi duke ndërtuar një mision të fokusuar vetëm tek sa parat pista qarkullojnë në Shqipëri dhe ku investohen ato. Është shumë interesant, do ta kemi brenda 2 javëve besoj. Po. Ajo që ne shohim është që lista e atyre të cilët janë arrestuar sot janë ndërmjetës dhe ekzekutor. Do me thënë, të gjitha ta njerës e cilët lajnë e sapet për këto kokat krimit, po themi, të cilët janë të shpërndarë ku do në përbot. Atere, Hoxha, a ishit në DNI që një operacion po përgatitej? Ishim DNI. Jo thjesht që ishim DNI e prisnim, po. Ma dje dhe edhe stafi jot që nuk e ka detyrë të përdisur të merët me gjajën e kronikës, po. Ma ka njëftuar që dje i ku ndodhesha në Holandë që të rri gati për sot, dhe më thënë dhe jam thyrë prapë në Belgjikë për që një gacin për emision. Sigurisht që priti të ndodhe një operacion, sepse spaku është ndarë në ty pjesë, po. Ne në fakt po prisim që të operohet pjesa e spaku që jeton korrupsionin e administratës shtetërore dhe politikës. Dhe është tutaj ajo që merret me krimin organizuar. Po, ka reaguar a pjesë e spaku që jeton krimin organizuar. Ndërkohë, Hoxha, kam parasysh që janë arrestuar disa emra që të pak të mua personalisht më thonë gjë, mbase ju që jeni më specializuar me kronikën mund të keni informacione ekstra, po duket se emrat e mëdhej nuk është kapur asnjë. Çfarë ka ndodhur? Atëherë, Blendi, po ta shikosh me vëmendje operacioni që në emër, po ta shikosh, i kanë dhënë një emër të bukur, po. Goditës, duket si një titull, kur artikull, po i quaj revista. Plumbi Art, po, është. Plumbi Art. Ka qenë dhe një film për Plumbi Art. Në fakt, ata më tepër duke si kur kanë kopjuar filmin për një krush dolar më shumë, po e mba mëndë për të vëndisë Clint Eastwood. Po. Sepse në rrasin konkret, plumbi artë është cilësuar plumbi cili ka plagosur Talo Qeli. Më falë, Nureddin Dumani. Që i ka ngellë në kuriz. Që i ka ngellë në kuriz. Po pse? Pra, dhe prej këti plumbi, pra, u bëhe mundur që të kape i Nureddin Dumani. Se me plumb floriri u plagosur? Po sepse prej ati plumbi, pra i po quhet prej floriri, sepse prej ati plumbi erdi gjithë kjo që ka ndodhë mbrapa. A, thashtë se ishte plumbi prej floriri? Vetë, po? Nuk kanë arritur të një nivel akoma. Po, ajo që bjenë në sy është fakti që në datën 17, pra 2 ditë më parë, gjykata ka firmosur urdhër arresti. Në datën 18, pra dje, gjykata ka firmosur kontrollet e banesave. Po. Dhe ndërkohë në datën 19, pra mbas 28 orës, po. Është bërë ndërhyrja për të ekzekutuar urdhër arresti. Sot kemi, në të moment që po flasim, kemi nga 32 urdhër arreste, kemi të ekzekutuara 9 për i tyre, që janë arrestuar, 9 të tjerë kanë që në burg, po, ata ishe në burg, s'kishte në qështje, po. Dhe 14 të tjerë nuk janë kapur. Te kjo pjesa që nuk janë kapur, në fakt janë në emrat më signifikativ, do t'i cilësoj e unë, është e vërtet që një pjesë e mirë e atyre që ne i qojmë bosë të krimi në Shqipëri, unë më shumë shanse kam të takoj ku ku jam, zisa në Shqipëri. Po e tha dhe... Se më tepër ata e drejtojnë biznesin e tyre në portet kryesore të Europës ose në Emiratet e Bashkuara, por disa nga emra që pashtë në operacionin e sotëm, mua më rezultojnë që janë në teritorin e Republikës Shqipërisë. Janë teritorin e Republikës Shqipërisë. Kam dhe një pyetje mirë se do pyet zotin Beci. Që nga momenti që spaku ka dhenë emrat për ekzekutim, pra mandatet e arrestit,
policia operacionale, njësia operacionale policisë, i merë në vëzhgim këta persona? Zakonisht, Bendi, këta persona duhet merë në vëzhgim për para se të dalin vendimet e gjykatës. Jo mbasi del vendimi gjykatës. Sepse kemi të bëjmë disa për këtyre janë persona që shihen në lokalet e natës të kryeqytetit rëndom. Jo, nuk janë ata, Bendi. Të ky nivel që janë të kjo, të kjo, tet grupet e sotme që ka listuar SPAK-u, nuk janë niveli që rrinë kollajnë, nuk i gjenë kollajnë për lokale. Por, janë, kemi të bëjmë me personaje që kanë një budget shumë të madh, që kanë një informator nga brenda sistemit, qoftë nga policia, qoftë nga drejtësia, qoftë nga provoria, dhe kanë paguar dhe janë provuar në të kaluarën që ata kanë patur me rroga mujore drejtues të policisë, së kryeqytetit, shefa komisariatesh, shefa të krimeve, pra kanë qenë në rroga fikse. Dhe ishin personazhe të cilët i kushtonin shumë rëndësi informacionit. Prandaj në ditën që duhej të kapeshin, ata e kanë ditur këtë gjë, për mos thënë që ata janë sinjalizuar përpara që thjesht të mos jenë adresat e tyre. Për shembull, sot policia ka bërë shumë shoqërime, ka kontrolluar shumë 28 banesa, por nuk i ka gjetur për banesa ata. Pra, po marr policia duhet të kishte në vëzhgim ata se po shkove në banesë. Momenti që mbrin policia si gjen më. Jo. Ferzi, vëzhgimi i këtyre personazheve duhet bërë përpara se të dalin vendimet e gjykatës. Po. Sepse janë personazhe të cilët ruhen mirë, thashë një herë nuk i gjendë kollajin publik, lëvizin të eskortuar, rrin gjithmonë në shoqërus. Ata e din shumë mirë se çfarë kanë bërë, e din shumë mirë se me çfarë merren dhe e din shumë mirë se çfarë ruhen dhe nga njëri tjetri përveç policisë. Pa diskutim dhe kjo është gjëja kryesore që ata kanë investuar shumë tek sistemet e informacionit. Tani të vim të procedimi i sotëm, i cili është një, të operacioni i sotëm, i cili është një procedim në fakt, që ka nisur në 14 prill, po? Pra dumanisht për agost në datë 28 mars. Po? Dy javë më mbrapa, po? Ka nisur procedimi numër 75, dhe në bazë deklarimeve që ka dhënë në datën 15, Nureddin Domani dhe Henrik Hoxhaj, po? Janë rimarë 18 dosje penale të tjera, të cilat kanë qenë të arkivuara dhe janë bashkuar, pra janë bashkë. Pra këto të gjitha bashkohen me një çështje, në një çështje? Të gjitha këto sot janë dosja numër 75 dhe janë në një procedim të vetëm. Po. Sigurisht, prandaj janë futur aty 8 grupe, pra 4 janë nga Elbasani, që janë grupe ne aty te emisioni jot, nuk kam një 6 vjet që i përmend ato grupe aty. Po. Kemi 3 grupe të tjera pastaj që vinë. Kemi një grup nga Durrësi, që është i përfshirë në këtë histori, dhe kemi grupet e tjera nga Tirana, po nga Lezhë. Unë jo më larkë se para 2 javësh kam nxjerrë një ngjarje në Lezhë dhe prisja një veprim tjetër të SPAK-ut, por me sa duket ajo është një dosje, është një atentat që tentuan të abëndin me dronë në zonën e Lezhës. Por më sa duket ai është procedim tjetër dhe nuk është parashysh për bashko. Nuk është futur. Ajo që ka po. Ajo që ka treguar ky veprim i sotëm, më tepër është, si them unë, një lëvizje për t'i dhënë kurajë vetes, që ne kemi guxim dhe mund të godasim nivele të tilla. Ky është problemi, pra, po goditen grupet kriminale MNZ dhe personat më të njohur të botës krimit. Edhe pse i kanë shpëtuar policisë të moment, tentativa e SPAK-ut është të godasë drejt për drejt, po. Tentativa dhe deklarata e Zotit Kraja sot ishte që ne do godasim gjithkënd, ne nuk njohim më të fort, por nga ana tjetër do të them, këto lloj procedimesh kanë dhe problematikën e madhe, sepse janë çështje ose janë prova dhe dëshmi që duhen kryqëzuar. Mirë, pra, kjo është gjë tjetër, se duhet merrem vetëm pastaj. Unë pata kohë që të hitja një sy dhe arkivës ime, nëse lexoj shumicën e ngjarjeve për cilat bëhet fjalë në këtë operacion të sotëm, janë ngjarje që logjikisht nuk kanë lidhje. Për shembull, i njëti grup ekzekutorësh, në Elbasan, ka punuar për 4 grupe të ndryshme që janë rival me njëri tjetrin. Që s'ka sens. Po, e thosht edhe kreu i SPAK-ut. Kjo është e vështirë të provohet, sepse ne dimë shumë se si kanë ndodhur ato ngjarje dhe kush ka bërë ato. Unë kam parë nga deklarimet e personave që kanë bashkëpunuar, pastaj aq sa njohim deri tani, po, kanë vërejtur për shembull që Nureddin Domani është kujdesur që të rëndoj pozitën e Talo Çelës. Po. Të cilin tashmë e ka. Kjo do vërtetohet se prokuroria nuk e merr a priori këtë. Nga mik të e ka rivalin kryesor. Talo Çelën para 2 javësh që shpallën në listën e 15 kërkuarve, unë thashë ne do t'i ruajmë tashmë fort atë pamje që
i kam marr taku se ne nuk do kemi më mundësi të kemi një marsh të Aloçelës dhe nuk e kam thënë kot të gjë, por me këto që pas në dosjen e sotme, me këto që pas në dosjen e sotme, pra po marr një episod tjetër që është episod interesant dhe po të emisioni jo ka dalë për herë parë. Pra është një tentativë për një atentat që thuhet se është paguar 500.000 euro, nga të cilat janë marrë 100.000 kapar. Po. Shifrat nuk se janë të egzagjeruara, janë shifra aty po. Janë këto shifra me ato që njohim ne dhe për ato lloj personazh. Për shembull, është kërkuar që të vritet Indrit Dokle. Po. Indrit Dokle është kërkuar të vritet nga Elvis Martina. Pak nuk se thotë po për çfarë syra mos dihet. Ja ta shpjegoj. Po. Dhe dy njerëz sipas Nureddin Dumanit i kanë shkuar aty në Kosovë, sepse Nureddin Dumani ka qëndruar në Kosovë po. Për një periudhë mirë kohës, pra në Gjilan, po. I kanë shkuar aty në Kosovë, nga Shqipëria janë paraqitur si njerëz të Elvis Martina dhe i kanë thënë që jemi të interesuar për të marrë përsipër vrasjen e Indrit Dokles. Po pse vrasjen e Indrit Dokles? Sepse Indrit Dokle është bashkëjetuesi i vajzës aty ishtë policit që u vranë në qytetin e Laçit me mbiemër Reqin, se s'po mbjen emri tani, po. Dhe po ashtu është punati i një atentati tjetër që unë e kam zirë dhe aty të ty, në zonën e Shëngjini, po e mba mëmë, që e ndoqen me motor deri në Shkodër për ta vrarë, një person që të Besnik Reqi, i cili kishe dhe fëmijët në makinë, e që luan disa herë gjatë rrugës, por po e mbaj mënda dhe makina që i këta anash, po. Po, ju blokua arma dhe prandaj nuk arritë të ta eliminoni. Pra, simbas deklarimeve të Nureddin Dumanit, vrasja do bëhej sepse Elvis Martinaj e shikonte si kërcënim serioz Indrit Dokle, i cili mund hak merrej për vrasjen e vjerrit vet dhe atentatin që ishte bërë. Kjo është dëshmia e Dumanit? Kjo është dëshmia e Nureddin Dumanit. Tani, dëshmia e Dumanit është kryqëzuar me dëshminë e Henrik Hoxhës, i cili ishte bashkëmotor i Dumanit deri momentin e ngjarjes në Papër, pra në 28 mars, kur ai u plagos. Kemi dy episode tjera që janë poshtë dhe shumë interesante. Për shembull, vrasja po, përmbledhë pak tani, po, a? Ose atentati i dështuar nga i pronari të shkollës Wilson. Është ajo shkolla që është te liçeni. Po. Shkolla private, po. E cila është dhe aty thuhet që interesuar për të vrarë këtë person ka qenë Suel Çela. Dhe Suel Çela ka kontaktuar për të ekzekutuar këtë person, por nuk jepen lidhje, nuk jepet kontakti. Thuhet që është përdorur një telefon i kriptuar, por nuk jepet asnjë dhënë tjetër. Cili është motivi, se duhet ta ekzekutonte? Çlidhje e kanë fund fundit pronari kësaj shkolle në kryqytet me një personazh që s'ka lidhje me ngjarje të ishin në kryqytet. Po ashtu, episodi tjetër që është përsohet çelën, është një ngjarje në të cilën vit u plagos vetë Nureddin Dumani. Pra është data e ngjarje 28 marsit. Ngjarje që unë aty në emisionin tënd kam thënë që Nureddin Dumani atë ditë ndodhej në Elbasan jo për ta lotelën. Po. Ndodhej për të ekzekutuar një biznesmen, emri i cili tashmë është publik dhe unë nuk kam pse ta mbaj më sekret, Elton mos gaboj Kila. Po. Dhe Ot Kila. Dhe ai ka noftën e ka Oti, po emrin e ka Elton Kila. Dhe këtë deklarim në fakt e ka dhënë Henrik Hoxha ditën e parë. Po. Dhe pastaj, a i ka thënë që ne ishim në Elbasan për të ekzekutuar Oti Kilën, ose Elton Kilën, por tani del që kjo porosi, në fakt, si mbas asaj që shofu, punë dosje, dhe asaj që thotë Dumani, kjo është bërë për llogaritë të Suel Çelës. Ndërko, në fillim, Henrik Hoxhaj, në të darimet e pare që i ka thënë policisë, ka treguar që kjo porosi është bërë për shkak të një grupi tjetër në Elbasan, dhe kjo grup është për shkak të grupit të Erion Alibej. Pra, ka Hoxha, vetëm një pyetje kam se shumë është përndar. Cili ka qenë thelbi i gjithë këtyre konflikteve? Prona, droga apo çfarë? Atëherë, të gjitha këto precedime i lidh vetëm ky grupi i vrasësve. Pra, prokuroria deri tani është bazuar vetëm mbi deklarimet që kanë bërë personat të cilët kanë bashkëpunuar me drejtësinë. Pra, ai plumbi i ardh që ngeli në shpinën e Nureddin Dumanit, bëri që të plagosin Nureddin Dumanit, u kap nga policia, por policia nuk e tregon si e ka kapur Nureddin Dumanit, sepse policia nuk e ka kapur rastësisht Nureddin Dumanit. Po. Policia ka marrë informacion për vendodhjen e tij, si e ka marrë informacionin, sepse është kërkuar një kirurg shumë i njohur që shkonte të bënte ndërhyrje. Dhe policia nuk e thot të gjë, dhe kjo është shumë e rëndësishme se si ka dalë. Dhe vitet fundi që do të bëj. Pra, gjithë këtë histori
strumullari janë këta ekzekutorë. Në vetë vetë, unë dhe aty në studio të kam thënë, këta nuk janë një organizatë kriminale, por këta janë nivel miullët, janë vrasës me pagesë, që sigurisht marrin porosi nga organizata kriminale, por më duket shumë e vështirë në këtë moment, duket fiksja çështja e me luftareqin, që edhe aty u futën një tjetë grupe bashkë, për vrasën e Vajtin Lamës edhe të më zgaboj dhe të Klodian Saliut në Durrës, pra duket pak sa e pabesueshme që grupet kriminale që janë në hasmëri dhe që investojnë miliona euro ndaj për të vrarë njëri tjetrin, të përdorin të njëjtin vrasës, sepse në vetvete i njëti vrasës flet. Ishte nise po i lidhte të gjithë grupet. Po, mund të tradhtoj. Dhe kjo është gjëja që ngjelet të shohim gjatë hetimeve dhe unë uroj që ky hetim, nëse ky hetim do finalizohet, do të jetë një bingo e vërtet për drejtësinë shqiptare. Faleminderit Hoxha atëre. Po, faleminderit. Po, ke një pyetje për kë? Për Tanin, po. Po, vetëm shkurt lutem përgjigjet. Lidhem me Klodin që kthehemi në studio për. Çfarë ishte parasysh me faktin që imazhin e Talo Çelës nuk do shohim më asnjëherë? Me që më pyete, taku se aty pashtë një emër sot që kolegu tanë të kronikës e mos të rinë, nga që nuk gjenin informacion për Kamber Meja, se Kamber Meja është që nga kua kur nuk funksionon të asë Google i asë Facebooku, pra për atë maksimumi më në gjithë në i gjenë Yahoo, dhe do të kërkosh në bibliotekën kombëtare, se nuk ka të dhëna për të, pra ashtu i vjetër së dhjithë. Ajo që më pyete, Sparta ka lidhje me, unë kam dukime se Talo Çela nuk do të kemi në mundësin që jo thjesht ta intervistojnë pas të shohim imazhin e tij. Pra ke parasysh që mund të jetë vrarë? Dhe besoj që kjo gjë ka ndodhur mbas momentit që Noureddin Tumani ose në momentin që Noureddin Tumani është arrestuar, ose në momentin që ai ka filluar të flasi, ose në momentin që Noureddin Tumani ka filluar të flasi, unë dyshoj që thashë një nuk kemi për ta parë. Faleminderit Hoxha. Uroj që ta kem gabim të informacion, por kam shumë dyshime që ne nuk do kemi me mundësi që të bëjmë atë që bëri taku, të intervistojmë njëri si Talo Çela. Lala, ku jenë? Vjenë, më thanë? E kam ndruar vendi me Fationën, në fakt, e vëzimin brëma. Po mi më sot e gjithët ju të gjithë tikni. Po ne diskutuam në mëngjes edhe të thashë që do kishtë arestime, të kisha lajmëruar në një farë mënyre, por të jemi sinqerë... Po bravo, me sa duket që nga lajmëruar gjithë që nga ata që do arestoheshin parët. Po, unë jam gazetare kronike, si edhe kolegët edhe, po s'kemi ne informacion... Klodi, tani që mos ripërsërisim çështjen e ngjarjeve, pyetja kryesore që kam për ju, keni një 5 minutë shplot për të argumentuar është, si shpjegohet që janë arrestuar disa emra më minor dhe asnjë nga emrat e mëdhej, po them, të botës krimit nuk është gjetur nga policia? Çfarë ka ndodhur sipas teje? Atëherë, momentin që Noureddin Tumani mbijetoi atentatin mirë organizuar dhe u arrestua bashkë me mikun e tij Henrik Hoxhaj në Fier, pa diskutim që bosët e krimit cilët kishin bashkëpunuar me të, e kishin kontraktuar atë për të kryer vrasje, për të kryer grabitje me armë, për të kryer eliminimet kundërshtarëve të tyre, ka patur me sa duket një lloj frike që ai mund të fliste sepse lista e krimeve ishte shumë e gjatë. Nga Noureddin Tumani ishte shumë e gjatë. Unë do të ndalem tek disa emra kryesorë, sepse në fakt nuk e di çfarë keni biseduar në studio dhe ju kërkoj shumë dijes, po do ndalem vetëm tek disa pika. Jo, Noureddin Tumani dhe Henrik Hoxha. Jo, shiko, e kemi bërë skemën se mos e ripërsërisim prapë. Të bëra pyetjen vetëm tek kjo. Vetëm për çfarë arsye nuk ka dhënë, cili është mendimi juaj që nuk janë gjetur këta persona? Personat kryesorë kërkuar, po. Dhe kush janë personat e tjerë se deri tani SPAK-u dhe policia nuk kanë dhënë emrat e personave që kanë ikur policisë. Ka thënë janë kërkuar 32 arrestime, janë ekzekutuar 18, pra 9 në Burg 9, dhe 14 tjerë nuk gjenden. Kush janë brenda këtyre 14 emrave? Keni informacion? I pari është Ervis Martina, i cili si pas dëshmisë Noureddin Tumani dhe miku të ti Henrik Hoxha kishte porositur vrasje në Indrit Dokles, kreu të njërit për infraksioneve të bandës së Durrësit, i liruar aktualisht në liri me kusht nga gjyqtarja e krujës Enkeleda Hoxha, ishtë gjyqtare tashmë arrestuar. Ishtë dënuar me burgim për jetësën. Është në liri me kusht për momentin, për shkak të konflikteve që Ervis Martina i kishte me miq dhe Endrit Dokles, kishte urdhëruar vrasjen e ti dhe kishte paguar një shumë prej 100.000 euros dhe në total do të paguante të gjysmë milioni euros si pas dëshmisë në Noureddin Tumani. E fa u gjakte, pa ne tash fokusohemi që mësërin përsërisim gjërat, po? Atëherë, në kontrolin që është kryer sot, në një hotel në administrim të familjarve të Ervis Martinajt, po të shikoni me kujdes fotot, aty janë gjetur armë sofistikuara, si dhe mjaft sende të tjera, apo
targa automjetesh e tjera, sende pra mjete që përdoreshin për të kryer ngjarje të ndryshme. Tek rasti i Suel Çelës, ka porosi për të kryer dy ngjarje, ne duhet kemi parasysh se Suel Çela nuk është hera e parë që i shpëton drejtësisë shqiptare dhe në atë që nëse mbani mend ngjarjen e ish tregut agroushqimor Suel Çela ishte i vetmi në fakt, të gjithë të tjerët u arrestuan për shka, duhet kemi parasysh Fevzi. Këta janë njerëz të cilët kanë lidhje të fuqishme në policinë e shtetit. Paguajnë shumë atë mëdha për të qëndruar të lirë. Ka një numër të konsiderueshëm njerëz të besuar të cilët veprojnë dhe punojnë për llogaritë të tyre dhe në këtë moment fakti që Nureddin Dumani nuk kishte asgjë për të humbur, sepse ai absolutisht rrezikonte dënimin, jo një dënim, po disa dënime me burgim të përjetshëm, pa diskutim që e vetmja mundësi për shpëtuar nga dënimi i përjetshëm ishte të rrëfete. Lodi, pyetja që të bëra ishte, si e shpjegon ti faktin që nuk u kapën këta persona kryesor? Se e shtjaruan para shumë çfarë ndodhi dhe kush është ngjarja? Po. Kanë lidhjet e tyre në policinë e shtetit, dhe është mjaft e kuptueshme. Po të shikoni listën në mesin e personave të arrestuar. Dhe veç Ervis Martini dhe Suel Çelës, kush është tjetër në kërkim? Florenc Çapja, nipi Ardian Çapjas, nën akuzë dyrtare për dy vrasje, i cili kishte kontraktuar vrasjen e Sokol Sanxhaktarit, dhëndrit të ish kryetarit të bashkisë e Elbasanit Qazim Sejdini. Në fakt dihet për plasja dhe konflikti ashpër i tyre prej vitesh, nga miq dikur janë shëndruar në armiq të përbetuar, nuk jepet shumë e parave që ata do të, pra që Florenc Çapja kishte paguar, por duhet kemi parasysh që Florenc Çapja ndodhet aktualisht në Dubai, shteti shqiptar. Klodi, tham të lutemi, tham të gjitha këto se ripërsëritemi, po të pyes vetëm emrat dhe si shpëtuan. Florenc Çapja nuk ka asnjë mundësi për të arrestuar për momentin, sepse ndodhet në Dubai, ai është liruar për akuzat e para dhe për momentin pritet edhe nga ekstradimi aktualisht ka shpëtuar po, përderisa po 10 emrat e tjerë kush janë? Midis 10 emrave të tjerë ka emrat njohur? Ka emrat, është një avokat, Alban Bengasi, i cili është një avokat që ka mbrojtur emrat më të njohur të botës së krimit, përfshirë Gjert Sukalin që konsiderohet i forti Muslim Shyrit, ata vlezrit Duka që konsiderohen si klani Duka në përplasje shumë të ashpër me Ervis Martinajn. Për habi, Alban Bengasi kishte kontraktuar si pas dosjes Nureddin Dumanin për të dhunuar ish bashkëshorten e tij për shkak konflikteve që kishin dhe është konsideruar si pjesëtar i grupit të strukturuar kriminal. Problemi është që nuk ka akuzë tjetër për momentin, por ne nuk kemi pjesën e dytë të dëshmisë të Nureddin Dumanit, sepse në pjesën e dytë të dëshmisë, pra jo në materialin prej 140 faqesh që unë disponoj, por në atë që është ndarë nga prokurorët e çështjes Doloreza Musabelliu, Altin Dumani dhe Behar Dibra, ka të tjera dëshmi që lidhen me të tjera emra dhe me të tjera ngjarje. Pra ne mund të presim edhe ekzekutime arrestimesh tjera? Sepse ajo që fari u garantoj ka të bëj me faktin, unë kam bërë para disa kohësh lajmin e pendesës Nureddin Dumanit, spaku u gjendë shumë ngushtë sepse ishte në aksion e sipër, pra në hetime e sipër. Nureddin Dumani për gjatë një muaj është shoqëruar nga forca speciale në të gjitha vendet ku ai ka kryer krimet, ka marrë porosi dhe i ka dërguar në SPAK të gjitha, pra i ka dërguar SPAK-ut në duar të gjitha provat. Pas Adriatic Colit, që në këndvështrimin tim ka qenë i penduari më i rëndësishëm që ka pas drejtësia, po. Në 20 vitet e fundit për mënyrën se si ai rrëfeu drejtësisë shqiptare, mendoj që Nureddin Dumani është njeriu i cili ka dhënë detaje. Duhet kemi parasysh që kemi edhe vrasjen e vëllait të Talo Çelës, janë një sër ngjarësh, kemi gjithashtu akuza të reja për Erjon Alibein, më bën përshtypje në fakt dhe mendoj që kjo do të jetë pjesa e dytë e temit të SPAK, që kundërshtarët e Erjon Alibej, të cilët jetojnë në Dubai dhe kanë një bazë atje, bëhet fjalë për Franc Çopjan, nuk ka ende një urdhër arrest, sepse duhet kemi parasysh që në të gjitha ngjarjet në përplasjet mes tyre, Nureddin Dumani ka folur edhe për të grupë kriminal. Në gjithë në Dubai jetojnë ta. Deri më tani, pjesa me madhve bozë dhe të krimit, ne kemi komunikuar me Fationën dhe në kuadrët një studimi që ajo ka bërë, janë të vendosur atje, ka arsye shumë forta pse qëndrojnë atje, kanë investuar miliona para atje, për shkak mungesës një marrëveshje ekstradimi e tjera me radhë. Por këto arrestime që ne kemi parë dhe tjerët që priten, mendoj që janë vetëm maja e icebergut në raport me ato çfarë Nureddin Dumani ka thënë, sepse nisen dhe e them këtë gjë për faktin se nga informacionet që disponojnë nga prokuroritë e rrethëve ka të tjera dosje të cilat janë tërhequr, pra janë mbajtur për vite me radhë, disa prej cilave kanë qenë pezulluara, të tjera kanë qenë në procese sipër që janë tërhequr nga SPAK-u, nuk mund të bëj detaje të ditura sepse s'dua të dëmtoj hetimin, por bëhet fjalë për atate
të mirë organizuara që kanë vënë në shënjestër edhe bosët e krimit dhe që janë ekzekutuar. Lala, faleminderit atëherë. Faleminderit juve, natë mirë. Kishim nga Vienna Klodiana Lalën. Koka, mund të thuash pak a shumë, u thanë disa nga emrat, çfarë ka ndodhur sot me... Ka marrë me dosje këtu dhe... E ke dosje në plotë, po? Është përndarë, besoj edhe për tjerë. Po? Qështja është se ka një shumë dëshmi, ka shumë gjarje dhe cilat përmënden... Të gjitha dëshmit janë dërë nga Nureddin Dumani? Janë dy dëshmitarës dhe Henrik Hoxha. Unë kam thënë e emisione datës 29 mars, urëm të kemi ndonjë të penduar, nuk e prisja të... pendohi Nureddin Dumani për shkak të kompleksitetit ngjarjeve ku dyshohej të ishte përfshirë, i pari është penduar Henrik Hoxha, dhe më pas Nureddin Dumani. Ky është lajmi i mirë mbase pendohen dhe këta të korrupsionit. Sepse, unë kam thënë, në rast se nuk pendohet dikush, nuk mund të zbardhim ngjarjet. Por ka një problem, duke përgëzuar operacionin e SPAK-ut, i cili është rezultati i një pune hetimore që ka nisur nga prokuroria e Elbasanit, për një pjesë të ngjarjeve të cilat i kemi diskutuar në emision vrasje dhe përplasje të grupeve kriminale, ajo që më bën përshtypje është si ka mundësi Nureddin Dumani ka shërbyer për katër grupe kriminale bashkë me Talo Çelën, siç cilat janë dhe grupe kundërshtare me njëri tjetrin. Vetë ai për katër grupe ka shërbyer për vrasjet e Bradasheshit dhe më pas vrasjen e Emiliano Ramazanit, që dyshohet të bërë për llogaritë grupit tjetër, dhe ka shërbyer njëkohësisht si shërbëtor dhe vrasës me pages për dy grupe rivale të fuqishme që nga viti 2015 deri në vitin 2022. Pra ta kanë thjesht kontaktoj si vrasës... Po flasim për Elbasanin. Pra si kanë besuar ata Nureddin Dumanit me katër grupet, pra. Se cili duhet të porositë atje. Kanë qenë djeni ata që ka qenë i kontaktuar nga gjithë grupet? Sigurisht ka qenë djeni. Dhe dosja ka... Pra kemi një person i cili është kontaktuar nga katër grupe rivale për të vrarë njërës... Grupe, dy grupe për shemë... Keni pasur rastet tila të njashme? Duhet të flasim në parim një pakulli për historit të cilat të t'i përmbledhim në dy fjallë qëfar tha Vienna dhe Belgjika. Të gjitha historit kanë lidhje me të penduarin dhe të flasim në parim. I penduari është dëshmia kryesore e cila është baza për të provuar fakte dhe rrethana të tjera. Asa e do të vërtetor se a i mund të bëjt dëshmi. Po, gja tha a i rëndon konkurentin e ti direkt edhe po. Në konceptin e parimit të penduarit, gjdo thënje që a i ka duhet përplasur dhe duhet të kryzuar, si duhet parë, me provat të tjera të cilat janë bindse dhe thelpsore. Dhe duhet kemi në konsideratë... Që është shumë e vështirë, vërtetim. Shumë e vështirë, por në rast se personi ka folu pa rezerva dhe ka të reguar të vërtetën, atër nuk është e vështirë fare që të vërtetohen. Por me sa shof nga të dhënat që paraqesin dhe vetë dy gazetarët e Kronikës, është vështirë të konkludohet në saktësi të thënjeve të cilat krijojnë përplasje mes grupeve. Një pyetje, Beci, në momentin që SPAK-u ka pasur këtë dëshmi dhe ka vendosur të ndaloj në arrest një numër personash, 32 në rastin konkret. Policia njoftohet për para po mbrapa? Si vepron si procedur? Është një procedur e cila në rast se prokuroria ka arritur të konkludojnë arrestimin e disa personave, para se të qoj kërkesën në gjukat, mund të njoftoj policinë se këta personat duhet i merni në vëzhgim. Dhe këtu nuk është një çudi e madhe, personat mund të mos merni që në fillim në vëzhgim. Edhe nuk arritë të... Pra, para ekzekutimit, arrestimit, policia ka një informacion, ku lëvizin, ku janë, ku se ka, se në rast se nuk ka, atëherë sigurisht që nuk do konkludoj. Por nuk është kjo pjesa më e rëndësishme. Pjesa më e rëndësishme është, a do merren dot provat, a do mblidhen tëra provat, duhet të kemi... Kjo është pjesa në fazën 1. Po, sot si e shpjegoni që nuk janë ndaluar njerëzit kryesor? Po, pikërisht kjo është, sepse nuk mund të merret të gjitha të dhënat të para se të ndodhë arrestimi. Dhe i kërkon vërtet policisë që ta marrë në nënvëzhgim, por në rast se nuk e ka marrë dot në nënvëzhgim, do heci procedura ligjore. Po si shpjegohet që janë arrestuar emra më të panjohur dhe nuk janë arrestuar bosët? Atë të shpjegoj thelbin. Nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme është a do mblidhen prova, a do heci procesi. Kjo është brapa, po si shpjegohet sot? Sot fillon. Në momentin që ju nuk i keni ata përballë, në momentin që ata nuk po nuk është fjala që të kesh ata përballë, fjala është të kesh provat. Pse nuk u arrestuan këta persona? Për tyre kanë jetuar në Shqipëri. Është shumë e thjeshtë. Është persona do shpallen në kërkim, është masigurimi, policia do i ndjeki gjithkohon. U arrestuan sot. Unë nuk mund ta them këtë. Ka rrjedhje apo ka pasur raste, por shumë si ke rastin e Çapjes, siç ke rastin e Eldi Dizarit, të cilët sot janë lirë plot pavarësisht të gjitha. Ka një procedurë, ka një procedurë fikse të cilën në kërkim janë njerëz lirë në Emiratet e Bashkuara. Ka njerëz që sot është caktuar masigurimi do jenë të lirë? Jo, këta nuk do jenë, por në momentin që ekstradimi, kërkesa për ekstradim dështon, dhe është ato që shumë e rëndësishme marrja e tyre
dhe vendosja e atyre përballje atyre me drejtësinë në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme që çdo person që kryen vepër penale të vuaj pasojat asaj vepre që kryet duke u dënuar. Por mbi të gjitha duhet të flasim që kemi të bëjmë me një arrest në burg i cili nuk mundet të thuash që nuk është më në kërkim. Ai person derisa të vazhdojë hetimi, në rast se nuk ka një vendim pushimi, do jetë gjithkohon personi më i kërkuar në Shqipëri. Patjetër, patjetër, po pyetja ime ishte si shpjegohet që shpëtojnë gjithmonë bosët dhe kapen. Po, ja ta mbaroj edhe Juli, po. Unë faktikisht nuk doja të merresha me ngjarjet konkrete, por po se me ngjarjet konfuzione, jam shumë konfuzion. Më kujtohet në vitin 1989 kur Tommaso Buscetta ose Nureddin Dumani në këtë rast fliste për mafian italiane, brenda 24 orësh janë arrestuar 475 persona. Po. Në Shqipëri ndodh që mirë që nuk arrestohen, po shpallën kërkim persona që janë në kërkim. Po. Ndërkohë që pjesa më e madhe e tyre janë në kërkim dhe për ngjarje të tjera. Po patjetër pra po, presupozohet që këta persona. Çfarë ka ndodhur, Kasapi? Tani, ajo që unë dyshoj është se kush e tradhtoi Nureddin Dumanin teksa i fliste, së bashku me personin tjetër Henrik Hoxhaj. Kujt ju tentua ti thuhet ikni, pra sepse shumica e personave ose kodave të krimit janë në Shqipëri, pra nuk dihet që ata personat flasin për personat që kanë dalë aty në listë, vetëm njëri prej tyre është dihet që është në Dubai. Jo vetëm, ka dhe informacione për tjerë që ndodhen në Belgjikë dhe në Hollandë. Unë mendoj sepse mendoj se ka pasur rrjedhje informacioni pikë së pari. Mendon që ka pasur rrjedhje informacioni? Ka pasur rrjedhje informacioni në organet e hetimit apo në polici? Atë nuk duhet ta ndaj unë, por që ka pasur rrjedhje informacioni ka pasur sepse nuk janë arrestuar personat që duhet arrestohen, sepse po flasim për bosët e mëdhej të krimit dhe personat të cilët kanë organizuar apo kanë financuar vrasje me pagesë, ndërkohë që merremi jo po vrau këtë dhe vrau atë, por ajo që mbetet të paktën në mendimin tim akoma me dyshim të është se po. Okay. Jo, mbaroj, po. Jo, ajo që paktën në mendimin tim, ajo që mbetet e dyshim të është se si ka mundësi, është e vërtet ajo që u tha që një pjesë e dëshmisë në Nureddin Dumanit ende nuk ka dalë, por që është akoma më e dyshim, por edhe më e rrezikshme nga ana tjetër se tashmë kur dalin thënjet e bashkëpunëtorit drejtësisë se sa e rrezikshme bëhet historia tani më nga këta persona pra që janë ende të lirë. Që janë të lirë, po. A mund të eliminojnë këta dëshmitar, sepse siç thotë dhe Zoti Beci, tani duhet të vërtetosh akuzën e bërë nga në rastin e Adriatik. Po, në këtë rast në rastin e Adriatik Colit ka pasur dëshmi. Jo dëshmitari që ishin dorëzuar. Dëshmi të cilat janë vërtetuar. Dëshmitari mbrojtur, jo, dëshmitar të tjerë që mund të jenë të ngjarjes. Në tëra faza, dëshmitarët e tjerë të ngjarjes, në rast se janë të rëndësishëm merren ato në program mbrojtje. E rëndësishme është që gjithçka të ecin në ullukun e pjesës ligjore për këta dëshmitar të tjerë. Pasi prokuroria e posaçme rezervohet të jap informacione me shumë të drejtë. Gjithsesi, të gjitha këto materiale, të gjitha këto informacione që dalin, normalisht që janë në një fazë të pjekur të mbledhjes së informacioneve dhe tashi duhet vetëm përplasje informacioneve dhe provave. Nuk është se do marrësh dëshmi më nga Dumani apo nga dikush tjetër. Kur fliste Adriatik Coli në procesin e bandës së Durrësit, fliste për vrasje, nuk hishtin dot njollat e gjakut dhe i kishin vënë një shtresë betoni. Dhe kjo është vërtetuar, pra është vërtet, pra duhet të ketë një farë vërtetimi. Unë e kuptoj kryqëzimin. Jo, një farë vërtetimi është detyrim ligjor. Është detyrim, pra unë e kuptoj kryqëzimin e thënë. Ja se ti thua unë kam folur. Sot kanë kërkuar sa rrezikshme është për hotelin, në një hotel që mendohet që strohej Ervis Martini. Kontrollet janë bërë në shumë vende, po unë dua të ndalem me dy pika. Dëshmia e Nureddin Dumanit për herë të parë na tregon se sa e rëndësishme është zbardhja e disa ngjarjeve nga viti 2012 dhe ditët e sotme. Për një pjesë të ngjarjeve është bërë verifikimi i thënieve, sepse Nureddin Dumani ka përshkruar detajet e ngjarjeve, të cilat i ka patur vetëm policia dhe nuk janë bërë mediatike asnjëherë. Po. Për një pjesë të ngjarjeve mbetet për të provuar në vijim roli i personave për cilën folëm, përfshirjen e Ervis Martinajt, për përfshirjen e avokatit Alban Bengasi, për porosim për Lulzim Mashën, për komunikimin me sistemin Matrix të telefonit, për Mesuel Çelën i cili pretendon Nureddini që i ka thënë do të kontaktoj shoku im dhe pastaj i është marrë porosia për 200.000 euro
për atentatin e mbetur në tentativë ndaj pronarit të shkollës Wilson. Po pikërisht këtu duhet ndalojmë ke kolonizimi i provave, ajo, të cilat një penduar kur jep gjëra konkrete, është detyrim i hetimor që të plotësohen këto gjëra konkrete që jep me prova të tjera, sepse në rast un të them, ka ndodhur një porosi për cilën arsye, për çfarë? Do të flasim në parimje me detaje. Koka, ty pak detaje. Këto janë gjetur në dhomën ku mendohet se strehoi Ervis Martini? Këtë nuk e kam informacionin. Unë kam disa pamje të tjera të atentateve ku janë përfshirë, është i përfshirë Nureddin Dumani vetë dhe ka sjell dhe përshkruan qartësisht, është vrasja Bujar Çelës, vllajt Talo Çelës, ku ai përshkruan të gjitha detajet dhe hetimi që është bërë. A mund të vi? Po, hajde shpjegoj. Okej. Që ta bëjmë më konkrete. Tani, kjo është po vrasja e jemi Bujar Çelës është me datën 17 qershor të vitit 2020. Në këtë pikë është në, jo, po, a është e re. Tu për herë të parë zbulohet që është Nureddin Dumani Qitsi. Ai e ka përshkruar vetveten e tij, kam qenë me Elek Antiplum. Kemi foto apo dhe foto vetëm. Po. Dhe thot, unë e kam vrarë dhe i kam qelluar vllajt të Bujar Çelës me atë pistolet. Me atë pistolet të cilën ma kishte falur Talo Çela. Po. Kalojm tek fotot e tjera dhe janë identifikuar dhe personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Ktu është momenti kur është arritur të identifikohet nga prokuroria në atë kohë dhe policia shenja e gishtit të madh të dorës së majtë të Nureddin Dumanit pak orë para ngjarjes. Ktu e ka furnizuar makinën me karburant dhe në drejtimin e mjetit është Nureddin Dumani me bencin e vjedhur edhe me targa të vjedhura, kur i ka dhënë 50 euro punonjësit të karburantit. Kur është bërë verifikimi pamjeve filmike, i është kërkuar punonjësit kartmonedha dhe nga gjurmët daktiloskopike ka rezultuar se Nureddin Dumani ishte i përfshirë. Po edhe kishte ajo monedha që kishte dhënë Nureddin Dumani. Sepse s'kishte 50 euro tjetër të turnit. Nuk ishte paguar me lekë, po paguan me lekë se zgjidhe më paguar me euro. Po. Dhe kjo është një foto të cilën e publikojmë për herë. Ata kanë monedha, ti kanë e kanë europiane, nuk pjesë kanë monedë lokale. Ai ka përshkruar se me kë e ka kryer vrasjen. Dhe kalojmë tek fotot e tjera, është Enver Diva, Besmir Xhixha është i treti, por du të kalojmë tek tjetri. Ky është personi i parë i cili qëllon mbi Bujar Çelën. Dhe identifikuar nga ana e Nureddin Dumanit, bëhet fjalë për shtetasin Enver Diva, i cili dyshohet jetë i përfshirë dhe në ngjarjet e Shkozedit. Po. Dhe personi i tretë sipas Nureddin Dumanit është Besmir Xhixha. Por kemi një ngjarje tjetër. Është Besmir Xhixha. Po. Në këtë foto kemi një ngjarje tjetër të cilën ne e kemi trajtuar në emision. Është vrasja e tetor të vitit 2021 e Lulzim Bitri dhe Ardian Çollaku. Një ngjarje e cila ka ndodhur në Elbasan me datën 5 tetor të vitit 2021. Në këtë ngjarje, po pse është i rëndësishëm, por nuk përmendet në këtë histori. Është arrestuar. Mund të shpjegosh ku ndodh vrasja këtu? Për herë të parë vjen makina autorëve dhe kontrollon situatën, se kush janë personat të cilët janë në këtë pozicion, dy prej tyre janë vrarë, i treti është i arrestuar sot ke operacioni i policisë. Pasi kontrollon ku janë me makinën që janë me këtë automjetin. Po personat e tjerë që do goditen rrin qet fare? Nuk e kanë, nuk ruhen dhe nuk e prisin që të goditeshin. Dhe pasi shikojnë situatën dhe identifikojnë se kë prej tre personave do goditnin, qëndrojnë për pak dhe largohen dhe më pas kthehen pas disa minutash sërish në vendin e ngjarjes, sekondash le të themi. Po. Sepse është një moment ku ata duhet të pozicionohen dhe të shikojnë se cilin prej tyre. Ata viktimat rinë të qetë në këtë pjesë. Po, nuk e di nëse mund të lëvizim me pamjen të ecim pak më shpejt. Ecë pak më shpejt me pamjet? Ky është momenti kur largohen për herë të parë autorët dhe pastaj rikthehen dhe një herë tjetër duke e ditur tashmë se ku janë të pozicionuar. Se kush ishte targeti kryesor i tyre, po. Por pse është e rëndësishme? Sepse një prej personave, që ka shpëtuar këtë atentatit është Florenc Çekrezi, i cili ka marrë pjesë në vendosjen e eksplozivit tek shtëpia e Talo Çelës. Më çmenët ka shumë vrasje, ku nga dalin? Janë mbaje pak lutem, mbaje pak. Po. Aty ku ishte përshkrimi. Lulzim Bitri është personi... Shë erdhen prapë dhe tani, apo jo, si janë këta? Është Lulzim Bitri ky personi me bluzë bëqel,
I dyti është Ardian Çollaku, pra, treti është njerëz që kishin bërë krime dhe shëruan fare. Njiheshin nga dy palët dhe kishin qenë lidhje shoqërore e të dy palëve. Po, dhe? Dhe Florent Shekrezi është personi cili është arrestuar për eksplozive në vendosën shpia të atë qëtës. Kur vim pra vrasin, qik më shpjit. Lëzim Bitri është një person lidhje shëgjërore, viktima e të dy palve, edhe në Nureddin Dumanit, edhe Talo Çelës. Në një moment saktuar, vëllai Lulzim Bitrit... Tani gjitha janë zënë për parate Rinasit? Jo, do të shpjegoj. Vëllai i Lulzim Bitrit kalon me grupin e Nureddin Dumanit dhe nuk rri me grupin e Talo Çelës. Tani vin vrasit, dhe? Është në pjesën e... Ja, ku është? Momenti që i godasin. Bo... Këj personi që largohet është Florent Shekrezi arrestuar ditën e sot me si pjesë... I vetëmi që shpëdoj, e? Florent Shekrezi u morë në pyetje dhe nga prokuroria e Basanit dhe nuk u provua që i kishte lidhje me këtë ngjarje. Jo, jo, ka lidhje me si pas dëshmisë në Nureddin Dumanit. Si ka mundësi që... Mes tre persona vendgjitur njëri shpëton. Si pas dëshmisë të Nureddin Dumanit, është Florent Shekrezi është përfshirë në këtë ngjarje. Tani, por çfarë ka ndodhur? Edhe thelbi i pyetjes që bëra, të gjithë fa zihen për parat e Rinasit? Jo, nuk zihen për parat e Rinasit, por zihen për një aktivitet kriminal. Nëse mbani mend intervistën që i ka marrë Talo Çelës, unë kisha një të dhënë operative sigurisht nga policia, se dhe grupi i identifikuar i Talo Çelës në kohën e Fatmir Xhafës, ministër të brendshëm, ka qenë i skeduar dhe një pjesë e emrave të përmendura në këtë dosje janë pjesë e grupit për cilën mund pyeta Talon Çelën. Dhe është identifikuar si grupi kriminal Wanted, ku drejtuesi i grupit kriminal ishte Talo Çela. Dhe unë e kam pyetur, ju akuzoheni dhe sipas policisë keni një sër veprash penale për cilat ju akuzojnë, për grabitje, për vjedhje, për vrasje me pagesë si pjesë e një grupi ku ishte dyshohet ishte edhe Nureddin Dumani. Ai mohoi akuzat se sigurisht ai do jepte përgjigjet e tij, po unë kisha detyrimin t'i bëja pyetje në lidhje me informacione operative që kishte policia. Një pjesë e ngjarjeve të ndodhura në vitin 2019 dhe 2018, si ngjarjet e aksit 500 Elbasan, prokuroria në rrugë operative e dinte se kush ishin personat e përfshirë. Nuk ja u provonte dot gjithve, por Nureddin Dumani ka folur me emra konkret për këto pjesë. Në njërën për ngjarjeve, kalon pa përmendur një person të rëndësishëm. Uroj që në vijim ai ta përmend atë person të rëndësishëm që ka qenë pjesë e vrasjeve të Bradasheshit, ku është vrarë vëllai dhe xhaxhaj i Erjon Alibet. Ndërkohë, ka një pikë tjetër. Ne kemi bërë pyetjen vazhdimisht gjatë këtyre viteve, pse është prishur Nureddin Dumani me Talo Çelën, dy shokë të ngushtë. Dhe ai jep sqarimin në këtë dëshmi dhe thotë, kjo që nga interesante. Pas vrasjes së Andi Zylyfit, djalit të Xhaxhaj, djalit të hallës së Erjon Alibet, thotë në vitin 2019, mund ta lexoj se publikohet për herë të parë. Pasi kam dalë nga burgu më ndodhi një konflikt me Talo Çelën. Pas vrasjes së Andi Zylyfit e ndjeva veten të përdorur për arsye se Benci që u përdor për ngjarjen dhe vrasjen mua ma kishin falur, pra i kanë përdor Bencin që ja kishin falur këti, dhe unë po e mbaja që ta shfrytëzoja për ndonjë ngjarje tjetër, grabiti ose vrasje, dhe këto ma kërkuan duke më thënë që i duhej shpejt pasi do kryenin vrasjen e Andi Zylyfit. Makina ishte Mercedes Benz e klasë në gjygri, të cilën e kam patur te garazhi. Kjo makinë ka ndryshuar gjyrë 3 herë tek servisi Dorian Shkozës. Pra, këtu na lidhe dhe vrasja Dorian Shkozës dhe Angelo Avdijes, të cilën ne i lidhim vetëm me pjesën e grabitjes së Rinasit. Por në të vërtet, ata kanë qënë në pjesën e mirëmbajtjes dhe infrastrukturës të gjithë aktivitetit kriminal të grupit. Për këta arsye zën, po? Ndërko, unë i kërkova Talos të merja pjesë në vrasje pasi kisha mbetur pa lek. Por a i më tha, nuk të fuz do të se është në pjesë Mir Haxhia. Mir Haxhia është një nga vlezrit Haxhia që u mbeti i vrarë në zonën e Nishtullave. Dhe Altin Docin, edhe ky i dyshuar, i arrestuar si autori dyshuar i vrasjes së vlezërve Haxhia. Ata kanë marrë kaparin. Talo më tha që do të ta zëvendësonte makinën pasi mbaronte ngjarja. Makina nuk ma zëvendësoi dhe nuk më dha as lekët që më premtoi. Këtu fillon përplasja e grupeve. Disa ditë më vonë, 2 ose 3 ditë pas ngjarjes, po debatoja me Talon se ngjarja kishte ndodhur në Peqin dhe ato kishin ardhur në Durrës, policia ka fjalën, për kontroll të shtëpia ime. Thërritën dhe vllain tim, po s'ka lidhje. Fajn, Talo,
ja vinte Fatos Gosës, që është një person i cili ka patur rolin e informatorit në gjithë ngjarjet e pretenduara nga Nuredini. Sepse ky ishte informator i lëvizjeve të Andi Zylyfit. Tos Gosa është bashkëpunëtor tek të gjitha vrasjet, thot Nuredini, që kanë ndodhur në Elbasan duke filluar nga Indrit Dylgjeri, dy vëllezrit Baho dhe tek Andi Zylyfi. Tosi është diku mbi 40 vjeç. Prijo se janë shumë e rëndësishme kjo. Mbasi është bërë atentati Andi Zylyfit, i kam shkuar me urdhër të Talo Çelës Dinë Çamit se këtu janë përplasur fizikisht palët. Janë përplasur fizikisht. Personazhe të dorës së dytës së tretë. Po pra, po, taku, por, kemi patur një pjesë shumë të rëndësishme këtë sepse unë isha me vllajën dhe janë zënë fizikisht me Altin Doti. Po, Franci, po ky është Elbi i dhe këtu për mos përfshirë në vrasje dhe mos dhënien e lekëve dhe mos kompensimin e makinës ka filluar sipas Nuredinit. Duhet konfirmuar a është apo s'është e vërtetë. Unë fakt duhet të rikthesh atë pyetja juaj pse bosat e krimit sot mungojnë. Domethënë se mendoj që kjo është pyetje e rëndësishme. Sepse ne tashmë kemi të bëjmë me sofistikimin e krimit shqiptar. Nuk kemi më në fillimin e viteve 2000, ku pas një vrasje në një lagje të Tiranës, ti mund të arrestoje komplet rrjetin e bosave. Sot gjithmonë edhe më shumë krimi i organizuar shqiptar dhe gjitha njerëzit që kërkohen këtu, ata janë trafikantë ndërkombëtar të kokainës. Dhe kjo nuk është trafikant ndërkombëtar kokainës, po. Absolutisht, dhe kjo nuk është një gjë e vogël. Fuqia financiare që ata kanë krijuar, ju ka krijuar edhe sofistikimin. Ata flasin me networke, me rrjetet koduara, ata transferojnë para përmes offshore-it edhe metodave të tjera në gjithë botën. Dhe kanë krijuar dhe që quhet një katër këndësh. Kanë njerëz të tyre në Amerikën Latine, kanë prezencën e tyre vetë ndonjëherë në vendet, po them të Beneluxit, apo në Spanjë, aty ku janë edhe tregu. Bashkimi Evropian, ku është tregu kryesor? Ku është tregu, kanë Shqipërinë, si vënd rekrutimi kryesisht, edhe ku investojnë një pjesë parave, dhe nga ana tjetër kanë vende si Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilat kanë një lloj imuniteti ndaj ekstradimeve. Do të thënë, këta janë lojtarë të mëdhenj. Dhe për këtë arsye ne gjithmonë më shumë po futemi në atë fazë ku këta njerëz mbasi do duhen dekada që vendosen përpara hekurave. Domethënë duhet kuptojmë edhe sofistikimin, domethënë të krimit shqiptar se ku ka. Dhe ajo që thot Beci është vërtet. Absolutisht. Ti mund të kesh dëshminë e një personi, po pos ja vërtetove ti si dënon dot. Ne kemi vende si Italia, Blendi, të cilët nuk po arrin dot për shembull të bëjnë ekstradimin. Për shembull, ka qenë rasti kompania Belos për shembull, me Dizdarin, me Recepin, me gjitha, sot asnjëri prej tyre po themi nuk është përpara drejtësisë, Dizdari nuk është përpara drejtësisë. Vendet Italia nuk kanë mundësi dhe nuk kanë fuqi, po themi, që të sjellin këta persona. Kështu që duhet të kuptojnë nivelin se ku ka mbritur krimi shqiptar. Po, jo. Faktikisht ajo që më ka bërë përshtypje nga gjithë këto deklarime dhe historitë është se si Talo Çela është i përfshirë dhe në vrasjen e një nëne. Pra, bëhet fjalë për Fatmira Dedën, është nëna e Ervis Dedës, në vitin 2012 ai ka qenë, jo, dua të them se si kanë qenë i përfshirë që në vitin 2012 faktikisht edhe tek trafiku ndërkombëtar i narkotikëve. Kjo është më çuditshme, Kasabi, një person që përdoret si vrasës me pagesë nga katër grupe rivale me njëra tjetër. Ne kanë shpikë një blendi. Po, Ervis Deda ka qenë i akuzuar për çështje trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike, ka marr pjesë dhe Dumani ka me dëshminë e tij ka treguar se si është vrarë ai tek shkëmbi Kavajës dhe më pas kjo përplasje ka qenë madhe, ka përfunduar edhe tek nëna Ervis Dedës, e cila është vrarë në garazhin në afërsitë të banesës saj. Kjo tregon faktikisht se sa të fuqishëm janë këto dhe akoma më shumë se sa të përfshirë kanë qenë se ne flasim ndonjëherë vetëm historiku i tyre. Pra, kur nisin historitë? Po historitë, janë shumë të hershme? Historitë, po tregojnë se historitë nisin që para vitit 2012. Pra, imaginoni tani trafiku... Ata kanë qenë të strukturuar në 2012. Pa tjetër, kjo histori nisë me trafikun e lëndve narkotike dhe përfundon më pas me këto grabitje dhe bankave, me vrasit dhe... Nga ana tjetër, unë mendoj se... Dumani, unë nuk mendoj se ka punuar për disa grupe kriminale, unë mendoj se... Unë mendoj se ka punuar për një grup kriminal dhe atë që ka dëgjuar nga ky grup kriminal për një sër ngjarjesh e ka thënë dhe me detajet sakta në dëshminë e tij. Nga ana tjetër mendoj se do të kemi zhvillime të reja sa i përket edhe ngjarjes së qytetit e Elbasanit, flas këtu për vrasjen e Pierin Xhuvanit, rastin e zgjedhjeve. Do ketë zhvillime edhe për rastin e zgjedhjeve? Po patjetër do ketë zhvillime sepse siç ju thash, të gjitha këto ngjarje fillimisht kanë qenë në prokurorinë e rrethëve, Dhe rasti i Çekrezit që përmendit taku, pra vrasja e Bitrit dhe Çollakut. Tregon që ka dalë pafajshëm në prokurorinë e rrethit. Fillimisht ka qenë prokurorinë e rrethit të qarkut të Elbasanit, është marrë në pyetje, nuk është vërtetuar që
ka pra që ka lidhje, tashmë që Spaku e ka marr, po, si ka mundësi që një person pra shpëton dëshmit, por edhe dëshmit patjetër, por mendoj se do të kemi zbardhje dhe atë që unë i qëndroj asaj që thash në fillim, mendoj se në momentin që Dumani ka filluar të flasë, ai pra ai është dekonspiruar. Pra, unë mendoj se është dekonspiruar, ka pasur rrjedhje informacioni, kjo rrjedhje nuk kjo ka shkaktuar dhe një nëse faktikisht ky është informacion i ri që edhe aleatët apo dhe partnerët ndërkombëtar nëse janë të shqetësuar për këtë pjesë dhe siç mund ta shihni edhe në deklaratën e sotshme mes Spakut dhe policisë kishte një farë tensioni dhe mendoj se do të shohim se çfarë do të ndodhë, por me këtë lloj dekonspirimi ose kush e shiti Dumanin. Dumani po shiste grupet kriminale, po në të vërtetë u shit ai për t'i treguar grupeve kriminale që duhet largohen. Po, koha kishte diçka për asë një zbetë informacion të fundit, njëri prej personave të cilët është i akuzuar dhe i shpallur në kërkim si i përfshir dhe porositës, bëhet fjalë për ngjarjen për cilën shpjegon Nureddin Dumani se ka marrë një porosi nga Florence Çapja, Vis Korçari, Bled Munça dhe Elio Bitri që të vriste dhëndrin e ish kryetarit bashkisë Elbasanit, Sokol Sanxhaktari, në shumën prej 200.000 euro, pasi ishte lidhje e SUL Çelës dhe ku Dumani shpjegon me detaj, më shkruan në numrin e punës të emisionit Uniko, një person i cili thot se është Florence Çapja. Po. Dhe ai thot Florence Çapja po, aktualisht po ndjek emisionin live. Po. Dhe çfarë numri është Dubai? Është numri shqiptar apo dhe thot që unë këta persona në jetën time kur nuk i kam takuar. Dhe këta persona thot asnjërin prej tyre as kanë folur dhe as i kanë parë asnjëherë. Ka fjalën për Nureddin Dumanin dhe për Enrik Hoxhë. Ato pra është, që ka dëgjuar. Vjen mesazhi nga as nuk kanë folur në telefon dhe as nuk i kanë pretenduar që është Florence Çapja. Tani mund të jetë mos jetë se atë është Florence Çapja dhe Florence Çapja është në Dubai. Po, është zyrtarisht, autoritetet kanë kërkuar një ekstradim. Është kërkuar zyrtarisht nga Spaku, nga Spaku i ka kërkuar Ministrisë së Drejtësisë dhe Procedurave dhe Dubai, po themi Emiratet e Bashkuara kanë refuzuar të kthejnë përgjigjen. Në fillim e kanë bërë ndalimin e tij. Pastaj nuk u kanë kthyer më përgjë autoritetet shqiptare, dhe ai sot gjendet i lirë. Është i lirë dhe me informacionet që un kam edhe po kështu ka investuar dhe vazhdon një jetë lirë në Emirate. Ndërkohë, Beci, çfarë ndodh me dëshmitarët nëse kanë marrë statusin e dëshmitarit mbrojtur? Dumani po themi dhe personi tjetër si quaj? Henrik Hoxha. Henrik Hoxha. Së pari nuk duhet ishte bërë pazar që të dieshin emrat e tyre. Ajo, mere i vese, po të godit. Jo, si mere i vese. Në Paris. Po. Duke folur për gjithë operacionin, ne duhet të flisnim sot krimi organizuar pësoj një goditje, apo jo. Duhet të flisnim a e si prokuroria në nivelin e duhur të mbledhjes së provave, të kryerjes së masave të sigurimit, të fillimit të një hetimi të mbarë, dhe a do kemi të bëjmë goditje e cilat do të cënonte krimin organizuar, apo do të kemi bëjmë goditje të cilat nuk është se prekin direkt sferat më të larta të krimit organizuar. Përsa i përket dëshmitarëve të mbrojtur, është e rëndësishme të theksohet që është fillimi një hetimi. Pse? Sepse çdo fakt, çdo rrethan, çdo e dhënë, të cilën ai mund ta jap dhe për arsye të tjera personale, çdo dëshmitar. Po do verifikuar se ai mund ta jap dhe për arsye subjektive. Ai mund dalë thotë më ka thënë filani mund të fuzi çdo njeri. Ky është fenomeni më kryesor i cili është më delikat, sepse shumë nga penduesit. Një pyetje kam Beci, nëse vërtetohet që ai ka gënjur për një nga gjërat, po themi. Atëherë prishet e humb statusin e personit mbrojtur. Gjithmonë pra që të marrë statusin e personit të mbrojtur, dhe ai mbrohet, duhet që çdo gjë që ai ka thënë të jetë. Mos ketë asnjë rezervë dhe asnjë shtrembrim të fakteve dhe rrethanave që paraqet. Pra çdo mashtrim, po themi, i humb atë status. Dhe kjo është me përbetim, që unë po ju tregoj të vërtetën. Kjo është me provushmëri të rrethanave dhe fakteve dhe indicieve. Po në rastin e policisë ka qenë Elbasan, ajo që është arrestuar, ka qenë seksion të vrasjeve. Në këtë formë e Leonard Palushi. Ka qenë Elbasan, Leonard Palushi. Dhe mendohet se është arrestuar për ngjarjen e Elbasanit, për bashkëpunimin që ka pasur me grupin Elbasan. Detajet të cilat asnjëherë nuk do na çojnë gjykatë. Mos ka qenë atje kur hyri makina. Historia e jo, nuk është. Duhet të kemi të përpara, jo 2018-2019, se flitet kjo pra është historia e informacionit, e dekonspirimit, e mbrojtjes. Ti e bindur që ka dekonspirim këtë sapo? Patjetër.
Po ti është, është, është e rënd Blendi, në fakt që një funksionar kaq i lartë i policisë që merret në mënyrë drejt për drejt me krimet, të arrestohet si pjesë e grupeve. Jo, po jo, i rrallë nuk është, po është e rënd kjo tregon. Kjo tregon kapje të shtetit, kapje të strukturave. Prandaj them që sot është ata kanë aq shumë para dhe aq shumë fuqi nga njerë, sa mund të blejnë njerëz të dorë. Puna është mos e kenë dhe më lart se sa thjesht. Kjo është sfida, dhe kjo është problemi më i madh se një person mund të ketë. Kemi në i komend kemi tjetër, po? Tjetër, sepse Nuridin Dumani, atë ditë është sjaruar një gjë që ishte pikë pyetje. Atë ditë që është plagosur, ishte njësur për të bërë atentat, o të kiles, po? Si që thot dhe Enrik Hoxha. Dhe do priste të kryzimit së rikut që dilte shenjestra. Ta Loçelën do priste? Jo, o të kilen. Elton Kilen, është një person i cili pretendohet të jetë porositur nga Suel Çela. Tani edhe në këtë porosinë e vrasjes së Hot Kiles po, e ka bërë Suel Çela apo dikush tjetër. Dhe çështja është një rastip tek video që ju tregova unë, po, te vrasja e Lulzim Bitrit dhe Ardian Çollakut, Hot Kilia rezulton të ketë qenë në vendin e ngjarjes me Foristrat, me një makinë po, tjetër. A ka qenë rastësi prania e tij në vendin e ngjarjes apo jo? Kjo mbetet për të konfirmuar. Dhe tashmë ka një sfidë shumë të madhe. Nuridin Dumani do duhet të përballet me 4 grupet për të provuar thënjet. Po, do përballet me Erion Alibein, për cilin thot po, ka marrë porosi për të kryer ngjarjet. Do përballet me grupin e po, Talo Çelës, me grupin e Suel Çelës, për cilin thot kam komunikuar, po, më ka dhënë porosi, më ka thënë fol me një shokun tim, dhe këtu duhet parë, dhe me grupin e Çapjave, për cilët ai thot ka marrë porosi dhe nga këta. Po flasim për Elbasanin, pastaj Tirana, Lezhë, ngjarjet të cilat janë shkoze në Durrës, në Kavaj, se kemi edhe një vrasje në Kavaj, të cilën e ka bërë. Janë gjëra të cilat do duhet të verifikohen thënjet. Por ai thot, unë kemi emision edhe në vim, besoj. Sigurisht kjo temë, ky është fillimi, ja. Kjo temë do mbaj jo vetëm një emision, po kjo do mbaj vite, të jeni sigurt dhe procesi gjyqësor. Po me kështu detajet, kjo bën 2-3 vjet kështu. Zoti Gaziu, Shqipëri, jo ja këtej, do vjen deri kështu vazhdon gjatë. Duhet verifikohet thënjet. Ne vetëm pak po, parë kishim dhe një drejtues policie që jepte informacione subjekteve në Gjermani. Po, di, di, ju episodik, episodike jo. Atëherë unë falenderoj 4 ftuar. Ne kalojmë spotet para publicitare në pjesën e dytë. Tash do të kalojmë në një temë tjetër të ditës, një pjesë e opozitës, 23 deputet ose 25, tani nuk jam shumë i sakt sepse dy ishin online, të grupit parlamentar për Partisë Demokratike kanë rënë dakord, pra kanë janë dakordsuar për të propozuar majorancës 8 emra për kandidat për president, ndërkohë që kjo kanë ndeshur, provokuar reagimin e palës tjetër që ka kontestuar këtë zgjidhje. Ne unë do kemi dy të ftuar studio për të komentuar cilët janë 8 emra, çfarë shanse kanë ata, si dhe lidhje me dy palët, ata që kanë propozuar dhe ata që kontestojnë. Menjëherë mas spotet publicitare. Jemi rikthyer sërish në transmetimin të drejtë për drejtë në pjesë të dytë të emisionit, fokusuar tashmë tek propozimi i 23 ose 25 deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, cilët kanë rënë dakord për një listë prej 8 kandidatësh për president, për t'ia dërguar majorancës e cilat mund t'i marrë ata në konsiderat në raundin e dytë dhe në raundin e tretë, paktën siç ka premtuar majoranca. Unë do kem dy të ftuar në studion tona Bileka, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ervis Iliazaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Lidhe drejt për drejt do kem dy lidhe, pra dy deputet, Dashnor Sulën, deputet e Partisë Demokratike, mirëmbrëma Sula. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe Edi Palokën, po ashtu deputet e Partisë Demokratike, Paloka, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Edhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Edhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Tani do filloni debat me njëri tjetrin, unë do doja që mos debatonit ju. Ta kisha këtu. Mos hiq titujt. Sot pra partia sot një pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është mbledhur për të përcaktuar një listë, 8 persona kanë mbetur në fund pasi janë larguar 2 emra të tjerë mbas njoftimit paraprak të shtypit: Leonard Demi, Arben Çeiku, Dritan Demiraj, Visar Zhiti, Recep Uka, Halim Kosova, Dashamir Sheu, Leka Zogu. Leonard Demi ish deputeti i Partisë Demokratike, i tërhequr tani Arben Çeiku ish diplomat në Maqedoni dhe njeri kryesisht mediatik, Dritan Demiraj ish oficer dhe ish ministri brendshëm i Birut 3 mujore, Visar Zhiti ish i dënuar politik dhe shkrimtar, Recep Uka ish deputeti i Partisë Demokratike i njohur dhe ish ministër, zëvendës kryeministër, ministri bujqësisë, Halim Kosova ish deputeti i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht figurë e njohur e shëndetësisë, Dashamir Shej, deputeti i Partisë Demokratike, një kohë dhe tashmë i
LZK-s si dhe Leka Zogu, trashëgimtari Fronit Mbretëror, i cili është tërhequr nga ky, pra ka vendosur të tërhiqet dhe mos pretendoj më Fronin Mbretëror, janë tet emrat që do t'i kalojnë majorancë. Zoti Sura, duhet ju bëj disa pyetje për të kuptuar logjikën. Sot sa veta keni qenë në mbledhje? Ne prezent në salën në Partinë Demokratike kemi qenë 24 deputet. Po. Plus, më më të gafoj, zonjën Gjegji, dhe dhe zhenjën Gjegji, dhe Emilia Kolici, që kam qenë po në kontakt në online, në pisetat, si që ta dhe që të tutua dhe aty, më më të gafoj, dhe një diçka tjetër ka qenë dhe për deputetën zonjën Aqka. Atere. Pra, Korumi, ka qenë. Jo, nuk po ju pyes për Korumin, duhet ju pyes për filozofin. Pra pse ky grupim prej 26, 27, 25 nuk ka rëndësi deputetësh, ka vendosur të përgatisë një listë për t'ia propozuar majorancës? Mbi çfarë logjike politike jeni nisur? Tashmë ju të gjithë opinioni shqiptar e di dhe kanë ndjekur me vëmendje përgjatë disa ditëve që po ndiqet procedura për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Shqipërisë. Dhe unë doja të thoja dhe të kthesha më përpara në kohë, qoftë vitin 2017 dhe vitin 2012 dhe vitin 2007, kur unë kam qenë prezent në salën. 2017 nuk pati negociata sepse PD-ja ishte në çadër. Po në 2012-ën dhe 2007-ën është vërtet, dhe në 2002-shin. Sigurisht. Unë kam qenë, po filloj nga vitin 2012, sepse në vitin 2007 sigurisht kishim një formulë tjetër, duke parë parasysh. Po, është ndryshe, po. Po, formula zgjedhjes së presidentit ishte me shumë. Ishte konsensusi detyruar. Konsensus detyruar dhe kemi parasysh, kurse në 2012-ën me ndryshimet e 21 prill të vitit 2008, që kemi aktualisht edhe në fuqi sot, janë tre raundet e para, janë me një shumicë të caktuar që do të thotë që do të kemi një kompromis, do të thoshe, midis majorancës dhe opozitës. Nëse, nëse, sepse që në 2012-ën, qoftë në 2017-ën janë zgjedhur në raundin e 4 me votat 70 plus 1, po. Pikërisht, fjalë, do të thosha që ndryshimet e 21 prillit të 2008-s kanë qenë pikërisht në këtë frym që tre raundet e para të kishim një marrëveshje opozitë majorancë me qëllimin e mirë, sepse duke patur parasysh që majoranca mund të ketë shumicën e pushteteve dhe opozita duke qenë që përfaqëson një pjesë e qytetarëve shqiptarë, jo pak, po themi 48 me 52 apo 49 me 51, atëherë presidenti i Republikës gjithmonë ka qenë siç ka ndodhur marrëveshja 2002-shit. Pra, zoti Sula, ju keni shkuar në negociatë me majorancën. Pyetja ime është, keni përgatitur një listë prej 8 personash. Nuk po ju emrave se cili prej tyre mund ta meritoj dhe mund ta bëj në mënyrë krejt normale presidentin, se cili prej tyre mund të rrëzohet po kaq lehtësisht nga majoranca. Si procedurë, ju do t'i çoni këto emra për t'i negociuar me majorancën apo do të fusni një apo dy prej këtyre emrave për t'u votuar në seancën e dytë? Çfarë do të thonë? Si do funksionojë? Si pas informimi që bëri kryetari i grupit parlamentar zoti Ali Beaj, u shpjegua shumë qartë në dakordsinë që ka rënë me kryetarët e grupeve parlamentare të Kuvendit të Shqipërisë, që është rënë dakord që të kemi një shortlist për 4 kandidatës të cilët i propozohet majorancës, po? Dhe majoranca nga kjo ka të drejtën të përzili 2 kandidatë, po? Dhe këto 2 kandidatë me një komision të përbashkët, 3 me 3 antarë, do të zgjedhin një kandidat të vetëm, që do të thotë pasaj që të ketë propozimin dhe firmtarët të deputetëve nga majoranca dhe nga opozita. A, pra ky, fal, në qoftë se ju arrini një listë prej 4 vetash, që në short list shkon me 2, dhe këta 2 zgjedhen me 3 përfaqësues tuaj dhe 3 përfaqësues të PS-s, dhe zgjedhet një kandidat, ky i bie të jetë konsensual. Pikërisht, këtë... Pra, pyetja ime është, këto 4 kandidatura që do jo çoni, detyrimisht njëri prej këtyre 4-ve do jetë president, apo do ju në votim dhe PS-ja mund ta hedh poshtë? Jo, është rënë dakord, pak të këshu është informimi që ka bërë zoti Eli Beja, që do të shkojnë 4 kandidatura, nga to 4 do përzidhen 2, dhe nga to të 2 komisioni 3... Njëri do dali president atëre? President dhe që do të firmo... Pra konsensual, nga 2 apalet. Të lutem, vedem një moment, drini lidhur i pak me taulan të balën, sepse kjo është villim krejtësisht tjeder. Nga në qeveres, pyetini nëse presidenti do jetë konsensual, pra është rënd akord që nga 4-shja që do qëjë opozita, nuk ka nevoj të dali live, mi afton të tjabi një konfirmim. Njëri nga të 4 do jetë detyrimisht presidenti Shqipërisë, si do thotë, presidenti Shqipërisë do dali nga kjo listë prej 8 personash, se kjo pasaj është villim tjeder.
Pra zoti Sula ju po më thoni këtë gjë, nëse e kuptova drejt. Është rënë dakord sipas formimit që bëri kryetari i klubit me këtë formulë. Po tani që jemi të qartë, mund të ndodhë që mos jemi dakord që ti pranojnë në fundja fare. Po jo, po po s'ran dakord pasaj ajo se ata mund të rrëzojnë të 10 dhe mund të pranojnë të 8 dhe mund të pra, nëse është rënë dakord që propozimi juaj dhe pastaj natyrisht me aprovimin e tyre se ata kanë mazhorancën, do të votohet, kjo do të thotë që presidenti hap një epokë tjetër ku propozimi vjen nga opozita dhe krijohet gjë. Po duhet jeni të garantuar që ky president do votohet, kush do të vinë në këtë shortlistën prej dy personash? Unë mendoj dhe gjykoj që edhe po shikosh dhe lista kandidatëve jem emra potencial, sigurisht mund të kishte edhe emra të tjerë, nuk kryte emrat. Mbi dyshtyre të garantoj të 8 mund të jem president shumë mirë dhe te të 8 mund të jesh sa duash arsye që mos i pranosh për president. Sikurse mund të ketë 80 të tjerë që mund ta bëjnë detyrën e presidentit me shumë. Sidomos të presidenti që e kanë bërë tani që e kanë lënë me breg dhe kanë atjere. Si që është ajo shpreja e ulë popullore që gjithmonë mund të gjesh një veq të thua që mos bëhet. Po, mund të. Atëre, Sula, nesër ju keni një shortlist të dytë nga 8 do t'i çoni 4? Do t'i çoni përmes votimit apo përmes diskutimit? Mund të ndodhet që edhe nesër mund të kemi edhe një propozim të ri, një dy propozime se të kenë hapur, sepse sipas kërkesave të gjithë deputetëve të grupit parlamentar është trir dora dhe komisionit të themelimit që të kenë. Këtë pyetje doja t'ju bëja. Ju jeni 25, 26 që rëndësi ka, po kaq një numër tjetër nuk janë përfshirë në këtë proces. Pra ju po zgjidhni një president me gjysmën e opozitës. Jemi që të gjithë të lista e 25 prillit 59 deputet të listës së Partisë Demokratike kanë të drejtën që të propozojnë dhe të votojnë për listën prej 4 emra. Dhe janë dëftuar që të gjithë, si pas edhe kryetarit grupit dhe sekretarit të grupit dhe gjithë deputetve që ishin sot në të sallë, diskutuan dhe shtruan ftesën për të gjithë deputetët pa përjashtim që të jenë në të sallë nesër apo kur do bëhet votimi për zgjedhje katër kandidaturave. Faleminderit Sula, ka ndonjë pyetje për Sulën? Bileka ose Iliazi po. Po, kjo që thot zoti Sula, më duket shumë optimiste drejt me thënë. Po. Se i bie që presidenti i Republikës së Shqipërisë do jetë një nga këta 8 këtu nga kjo lista. Po, kjo kështu shpjegohet, po. Ka përshtypjen që nuk është tamam kështu. Lutem stafi im kontaktoni Taulant Ballën direkt tani, po. Kam përshtypjen që nuk është tamam kështu, pra nuk edhe mund të jetë, po më duket shumë optimiste deklarata e zotit Sula. A mund të bëj po, a Bilekaj ka pyetje po. Në qoftë se do jetë do ishte shumë mirë, të jemi jo, dakor, të kuptoni. Jo, dakor, kjo hap një jam dakor. Nuk shikoj, nuk kujtë emrat. Nëse mazhoranca i thotë sillini ju dhe dy kandidaturat e fundit i përzgjedhin bashkë, ky hap një sistem të cilës më duket shumë. Ne më flasim për parën tjetër, Dieta Ulant Balla tha që janë dakord për pikën që propozimet deri në raundin e 4 i bëj opozita. Në raundin e 2 dhe 3, propozimet janë vetëm nga opozita. Tani, ku e ka gjetur zoti Sula që është dakord që... Jo, citoj zotin Alibe, zoti Sula që do vinë nga opozita, detyrimisht do t'jenë ata të listës. Zoti Sula citoj zotin Alibe dhe thot shpjegimi që na të bëri zoti Alibe është ky. A, si pas zoti Alibe. Tani, Taulant Balla prapë, po i referohem, deklaroi që në qovë se vjen propozim nga Berisha, nuk do pranohet. Ju do më pranohet propozim nga Berisha, apo në qovë se do të cilë. Pra nëse Berisha si deputeti Partisë Demokratike po themi kërkon e firmos dhe i propozimin dhe Balla se merë për asyrë. Bën një propozim, si që janë bërë sot propozimin me emrat? Propozimet që janë bërë sot nuk është detyrueshme të thua se kush e ka propozuar nga deputetet. Ska si në lidhje. Shortlista do jetë e grupit parlamentar. Nuk është asë zotë Berisha, zotë Suna. Do zbatoni kushtin që vurit Taulant Balla që Berisha mos bëja si propozim, apo jo? Se vuri kusht për marveshin e? Unë nuk mendoj dhe nuk gjykoj që nuk është qështje personat. Zotri, ju jeni një grup prej 27 deputetës pretendoni. Në këtë grupin tuaj me 27 deputet, a do pranonit ju t'i qonë e Taulant Ballës propozimin e Berishës, po apo jo? Lista kur të shkoj nuk do ketë emrin e Sali Berishës, apo jeti Palom të votatës. Pik, që t'jemi qartë. Ore, do e qonë e Berishës apo jo? Berisha do e bëj publik dhe do e qonë juve. Juve do e qoni apo jo? Ne po supozojmë, Berisha e bën nesër propozimin publik, ju asjedh dhe juve. Juve do e qoni Taulant Ballës, po, apo jo? Kaq? E thamë dhe një herë tjetër,
janë të ftuar të gjithë deputetët pa parashtim. Taulan Balla po pyes konkretisht, Taulan Balla vuri në kusht që nuk pranon propozimin e Berishës. Sula thotë juve do të çonit propozimin e Berishës, po apo jo? Kaq është thjesht. Thuaj po se jo, s'ka s'ke çfarë thua shumë këtu. Si jam dakord çdo kandidaturë që do votohet nga të gjithë deputetët e listës 59 deputetë të 25 prillit mund të kaloj në propozim tek Partia Socialiste e Maqeranca. Po, atëre, Paloka, ju nuk keni marrë pjesë në të proces, e keni kontestuar, e keni quajtur jo legjitim, ose një loj përdore nga mëzhranca. Qëfar argumenta shkeni? Sepse 26 deputet kam propozuar disa emra, ndërkom beten përshkuar edhe 33 tjerë, që pavarësisht se nuk janë të gjithë në një grupë, janë me mendimet ndryshme që nuk kanë marrë pjesë në proces. Cilat janë pikat mbi cilat ju e kontestoni procesin? Që në momentin e parë, madje edhe pa u pozicionuar Komisioni i Rithemelimit me këtë çështje, e kam quajtur fars një lojë që i shërben vetëm Rambës. Pse, Paloka? Po. Pastaj, Komisioni i Rithemelimit ka dalë me deklarata të qarta për këtë pjesë, për këtë proces. Pse? Spari, ta fillojmë që tek përfaqësimi i Partisë Demokratike. Ajo, ju thatë e reja, është kjo që paraqiti Dashi, por e reja për mua qënka që sot që ngemi ftuar gjithë deputetët, përfshi Sali Berishën, sot po e dëgjoj për herë parë, sepse ne kemi qëndruar për mua e me radhë, duke bërë debat me njëri tjetërin, sepse që në momentin që hynim sallë në grupit, në thonin jenit përjashtuar. Me gjithë të, mos ta përqëndroj ke kjo pjesë. Qa do ndodhi? Nuk është ashtu si që thot Dashi, ose si që kuptua jo që tha Dashi. Nuk ka një dakordësi me Partinë Socialiste që kandidatët që do të qoj Partia Demokratike, cila do pjesë, cili do deputet, do të merën dhe njëri për tyre do tjetë presidenti. Jo, absolutisht jo. Po ti ishte këshu, do t'i ishim plotësisht dakord dhe ne. A po ti ishte këshu, bashkojni dhe ju? Absolutisht, kjo është ajo që ne kemi kërkuar. Që Rama, në një moment, të deklaroj, gjofë se e paska këtë vullnet, është fantazi, a s'ka lidhje me realitetin, gjofë se Rama deklaron që opozita do të përcaktoj presidentin, do të zgjedh presidentin. Paloka, kam reagimin e Taulant Ballës, ka reaguar me shkrim tani për emisionin, thot, dje kemi rënd dakord që në raundin e dytë dhe të tretë, ne nuk do propozojmë kandidat dhe i takon opozitës të propozojmë. Falë, propozimi për president duhet të vi dhe me firma mbështetëse nga opozita. Nëse presidenti nuk zgjidhet në këto dy raunde, në raundin e 4 do të propozojmë ne. Takimi ka qenë publik dhe kjo është dakordsuar në praninë të medjave. Ky është reagimi zyrtarit Taulant Ballës. Është kjo që po them unë pra. Pra i thot që... Falë, Sula, kjo që nënkupton Balla është që PS-ja nuk do të firmos një kandidat tuajnë. Nësa ta e pranojnë, mund të votojnë, por nuk po? Është qartë projekte deklarata Zotit Balla, të jemi qartë. Në shkuptim, që do të thotë në raundin e dytë dhe në raundin e tretë, do të kemi kandidat të opozitës që do të hyjë për votim. Po së harrojmë i gjithë tjetër, po jo me votat e Partisë Socialiste, jo të mbështetur nga Partia Socialiste. Ata mund të votojnë, po jo detyrimisht. Nuk kam arveshje për këtë. Nuk do jenë propozus të kandidatit. Këtë thot Balla. Tjetë gjë më e vogël problemi i 20 firma. Problemi më i madh është votimi i fshehtë në salën. Jo, jo, se në qofë se gjysma e socialistëve bëshim bashk propozus të emrit, automatikisht kishte një konsensus të grupit parlamentar për të votuar të kandidat. Kjo është logike. Unë mendoj dhe gjykoj, thashtërësisht të informojë dhe Zotja Liberi, mund tjetë opcion shumë serios për të realizuar kjo që ka thasht pak mërë para. Tashi mund tjetë opcion, mundet, po Balla thotë nuk është kjo që kuptuam ne. Pra, jo njëri për i këtyre të të emrave do jetë. Do futen si propozim. Si? A dëgjojme për, absolutisht jo, këtë përthoja. Kjo përndaj është një fars që ka dy opcione. Ku do dali për fundimi? I pari dhe më i mundshmi, që mos duket habi, në morinë e emrave që do të propozohen, të si që fa Dashi, do të paska dhe nesër propozimet tjera. Njëri për tyre është
ai që Rama ka rënë dakord që të jetë president. Dhe do shkojnë. Jo, jo, fal Loka. Gjoja, në këto tet emra që do shkojnë do jetë dhe emri Rama, jo, pse kjo pasaj është konspiracion. A ka mundësi ta mbaroj? Po. Do mdesh ta mbaroj logjikën. Po. Dy janë opsionet thash. Aha. Absolutisht ta harroj qofse ka njëri naiv në këtë vend që të besojë që Rama do i leka opozitës presidentin, konsa diskutojmë. Unë për them cilat janë dy opsionet praktike që do mund të ndodhin dhe çfarë loje po luhet. E para është kjo, dhe këtu synon Rama, kryesorja, që mes emrave që do t'i shkojnë Gjoja si propozimi opozitës, tjetë emri për cilin është rënë dakord pra kish midis Taulant Ballës dhe Enkelej Dalibeaj. Po mirë, këtë është të supozosh, se ne këtë se vërtetojmë do. Po mirë, pra, këtë do vërtetojmë. Ndërkohë, sqaron, Taulant Balla sqaron që nuk është qëndrimi ti personal, po që kjo deklarat që lexova është qëndrimi grupit parlamentar të partisë socialiste. Po? Po ka qenë i qartë me që dije, kjo u bëhe qartë. Ka pyetje për Palokun? Ka dakordësia brenda i zotë, se për të mbaroj, të lutëm. Po? Opcioni parë pra është ky. Kandidati Ramës do propozohet që ta them shkurt me që s'ke durim. Kandidati Ramës do dali nga lista e propozuar Gjoja nga opozita dhe këtu do arrim konsensusin midis opozitës dhe majorancës dhe do kemi një president konsensual. Opcioni dytë është ky që sapo u tha edhe nga Balla. Opozita Gjoja do propozoj 8 emra, 18 emra e ku e di ose çfarë, të gjitha emra do të bijen poshtë nga majoranca dhe në fund fare do kaloj, do të zgjedhë Rama prapë atë që ka menduar. Që do të thotë që Gjoja opozita u bë pjesë e procesit, nuk kam dakord se ky kandidat ishte më i gjatë e ky tjetër ishte më i zi e ky ishte më i shkurtër dhe ne në fund u detyruam të zgjedhim kandidatin tonë. Kjo pra është komplet loj. Opsioni parë është më i dëshirueshëm për Ramën dhe për fat keq. Më vjen keq për miqtë e mi, deputet, kolegë, Partisë Demokratike që po bëhen pjesë. Unë shpresoj pa vullnet dhe pa qenë koshient për atë që po bëjnë pjesë e kësaj loje. Në fund fare, ai që fiton si gjithmonë do të jetë Rama, i cili do i thot botës, asaj bote që ende dëgjon që unë e zgjodha me një proces bashkëpunues, bashkëveprues me opozitën e tjera. Ka Iliaza një pyetje. Ja Sula, më njëherë mbas pyetjes Iliazaj ta kaloj fjalën. Opsionin e parë, nga këta 8 emra, cili mund të jetë kandidati infiltruar i Ramës? Për shembull, sepse më duken që të 8 kandidat përfaqësues dinjitos të së djathtës. Po cili mund të jetë kandidati që ju mendoni që është kandidati i Ramës? Se këta 8 më duken njerëz të së djathtës. Kjo është tash, ky është pyetje banale. Të më thuash kush është nga ta kandidati Ramës. Për opsionin e parë, po të marim të mirë qënë opsionin e parë. Po, opsionin e parë, unë të dhash dy opsionin se si mund doli. Po, pra, se dashi tha edhe nesër mund të propozohen tjerëta. Unë nga emrat, jam dakord me opsionin e dytë, nga emrat e kandidaturë e eliminoj opsionin e parë. Të këta emra, unë kam miq, demokrat nderuar, qytetar shumë të respektuar dhe nderuar, dhe si qa Fevziu dhe unë mendoj që disa për tyre realisht e bëj shumë një presidentin. Nuk ky, tek pjesa e pyetja juaj, pra që të them ky apo ai është. Jo, jo, ajo që desha të thosha unë është që për mua opsioni i parë bie sepse nga emrat e kandidaturës nuk më duket. Mundet edhe të bjerë, por mos ju duket çudi që edhe të ndodhi, ëh. Sula, kishe një ndryrje? Unë po ju shpjegoj një gjë. Është hera parë sinqerisht për ashtuar vitin 2002, 2007, 2012, 2017 që procesi po bëhet një proces bashkëpunues dhe transparent. Dhe të du t'jemi... Letë falenderojmë zotin Rama për këtë. Letë falenderojmë zotin Rama për këtë. Të lutëm, unë jam i fëtiluar i kësilët dhe për respektimin... Po, ti s'ke guximin të thuar që ne do qërë kandidaturën e Sari Berishës. Sa fëtet? Kushtetuta... Po, Sula, po. S'ke guximin të thuar që do qërë kandidaturën e Sari Berishës, që të thuar që ishë procesin jashëm. Po hynë në një proces që përçan opozitën, zotin. Po, të mbaroj, Sula, ja të mbaroj, Sula, e në tonë, një minutë se është në Skype dhe ka. Po, mbaroj, të lutem. Jo, me që përbën dhe falënderim për Edi Ramën. Po, të lutem, kushtetutë ka përtaktuar me shumicë të cilësuar tre raundet e para. Që do të thotë, nëse ndosht ajo hipotezë që ka
që shpjegon zoti Paloka, ne nuk marrim pjesë në mënyrë absolute nëse nuk zgjidhet presidenti në këto tre në dy raunde të tjera. Jo, po e tentonin se po ai studon raundin e katërt. Ti je pjesë në proces. Ti ja ke dhënë atij atë që po kërkon. Je bërë pjesë në procesi fars. Ai këtë do. Presidenti do ta zgjidhë ai, qoftë jeni aq naiv. Sa të besoni që do e zgjidhni ju. Kjo nuk e di pasaj që dhe i qa pikën arin naiviteti këtu pasaj. A keni në i garanci ju Sula që do e japi ju Rama deputet, atë presidentin? Dhe gjo, garanci në këtë bot ka vetën vdekin që do të desim gjithë, tjera nuk ka garanci as gjithë, mos tasmi të gjithë. Lutëm, pse? Ani, temi dakord që gjithë. Procesi është kushtetu të ratë parë, që i takon se një grup deputetet, minimum 20 deputet të propozoj, dhe është detyruar kuvendi, që ato që përsojnë kriterët, i fusit dhe votim. Pa tjetër, i fusit votim, kjo është detyrueshme, po. Pikërisht, pra, tani, këtu, po pranej po të dialogohet, me majorancën, dhe unë po them, dhe përsëri kam bindje, që gjykimi dhe majorancës do tjetë i kthjellët dhe i ftohët. Pse? Pse, them përgjë? Në unë, kam qenë deputet në vitin 2012, dhe kam marrë vesh 3 minutët e funit, kur është kartë listë, kur ka arë emri Bujani Shani. Unë dhe zoti Paloka dhe gjithë tjerë që din fort mirë në 2012. Pra nuk ka qenë proces as 2012. Jo, Rama po bën proces transparent, kjo është e vërtetë. Ju jeni themi ti, dëgjoj, zoti Perziu. Jo, po them tamam, nuk po bëj shaka. Të lutem jam një deputet që i them të vërtetën sy dhe siç e mendoj dhe siç e gjykoj. Dhe jam totalisht kundër bojkotit. Pikërisht se ishte ai lloj bojkoti që dojë mandatet. Nuk marrën pjesë në zgjedhjet vendore, ne ka prurë këtë gjendje ku jemi sot. Pikërisht ishte dyshim kushtetues se të gjithë të prill 2000. Do ja ta falenderoj me emrin Edi Ramën, falenderoj me emrin tonë, po lutem. Po po. Jam deputeti bashkë me Recep Hukën, Besim Mustafain, Bujar Leskën, Sali Sheu që kanë votuar kundër dyshimit kushtetues të 21 prillit pikërisht për formulën e presidentit dhe për paksimin e kompetencave të presidentit, sepse po të kishte një president se si ishte budalla i fani për gjuhën, Sabri Gota me gjithë ato që çka bën kushtetutën 98 për një ekuj libër, duke patur parasysh që majoranca ka një pjesë të madhe pushtetit dhe i gjithmonë të lidhi opozitës siç ndodhi 2002-shin. Pra ishin to gabime të cilë ka bërë në marrëveshje 21 prillit që jemi në sot këtë pikë. Sula faleminderit, Paloka faleminderit. Faleminderit. Se kisha edhe diçka për të. Thuaj atë gjë tjetër që ke për të. Po. Pa dashur të thije njëri. Më gjeni, unë sfidoj këdo aty, të më gjeni cili është ndryshimi i qëndrimeve që pëmban grupi Ali Beja të sot, me qëndrimet që mban të dje, ajo opozita e emruar po nga Rama, e ashtu quajtura e kërporatave dhe jeni sherit. Ku është ndryshimi, ma gjeni? Kë është debat tjetër të japi Sula përgjigjen se usta jap do të përkët. Po ku shtëdoj? Ky me votojnë vendimur. Votojnë borgjit që mori Rama, si e desh Rama. Qo se bëjmë në këtë lojtë presidentit, pasaj ma gjeni ku është ndryshimi. Sula, po. Bëjmë në procese që interesojnë vetëm Ramës dhe bëjmë atë që të Rama. Mrapa do vijë dhe reforma teritoriale, dhe reforma zgjedhore, do votojnë si do Rama dhe unë kërën. Ku është ndryshimi mes kërporatës edhe deputetve të ndërruar që sot ka njërën të lojtë pasaj? Në qilë komtarë dhe kërësi. Si, Sula, përsërit edhe njërë të lutëm. Ato deputet nuk i kemi ne, i kanë në këshillë kombëtare dhe kryesi do i kemi nesër. Komisionin e themelimit. Dakord, në dakord, unë nuk po flasë për emra, po them për atë që ndodhi me grupin e kërporatës dhe të jeni shërit. Po e bëni ju dashën sot, me vullnet apo pa vullnet, mua më vjen keq se jemi miq, jemi kolegë, po po bëni të një të rëndë më zëti. Një proces që mund të jetë deri dikush të mbruar, unë jam dakord që të luftosh në fushë për te gjimon. Jo dorëzohem, si që dorëzohem me 2000. Edhe ne jemi pjesë e procesit, për nuk bëjmë pjesë e farsës. Ne do vim të votojmë dhe në fund kunder. Se të shohë Edi Rama, kodin zjedhore, ku shëtutën disa herë. Për fajtë të gjerës mandatëve. Tjetër të marrë është pjesë në proces, dhe tjetër të jeshtë pjesë e farsës, dhe për më keqë edhe me vendje. Falemderit, Paloka, falemderit Sula. Kishën dëryrit, falemderit. Atere, kemi dhe 10 minuta në studio për të folur. Abilekaj, janë emrat me ndoni që unë besoj që se cili për tyre mund tjeti president shumë i mirë, si kurse për se cili për tyre mund gjenden sa të duash për i quajt truke. Unë besoj që shdoj njëri që merë pjesë në këtë proces, pavërësisht emrave, është mercenari Edi Ramës. Po pse, e thua këtë? Sepse Edi Rama nuk ka nesur proces për zgjedhur presidentin me opozitën, por ka nesur i proces për të përçarë opozitën. Ka bërë diversion me opozitën.
Po. Edi Rama që kur e nisi procesin e nisi me kushtin që të mos ishte Sali Berisha. Po. Dhe shmangulli se inë duke bërë vetëm me grupet parlamentare. Po. Tani ka, është Fatmir Mediu me një deputet e gjysëm në parlament, është pjesë e negociatave, dhe LSI-a me 4 deputet nuk është, me 107 vota. Po, 107.000. 107.000, po pra, 107.000 po. Vota, më falë. Pra, Sali Berisha me LSI-n, që morën, që të atonë Fatmir Mediu ka një grupë parlamentarve... Treguan në 6 mars, që kanë po. 70% të tyre të 720 votave, të 730 votave të opozitës. Pra, mbi 500.000 vota të opozitës. Nuk janë presë pjesë e procesit, Komiteti i Rithemelimit me LSI-n, opozita e vërtet, dhe është një pjesë nuk fajson asgjë. Rama ka mundësi ta zgjidhë presidentin vetë, jo, fare... Rama ka të drejtën dhe mund ta zgjidhë. Rama bëri një proces për të përçarë opozitën, sepse është në drejtë e vetë përçarë opozitën. Po. Ata që u futën në këtë proces, ata janë mercenarët e Edi Ramës në misionin e tij për të përçarë opozitën. Dhe ai është në drejtë e vetë, po them ti. Shiko, edhe mund të jetë një proces farë, sepse unë nuk vë duart në zjarr dhe nuk kam ndonjë nuk e di këtë gjë. Dhe nuk e por, nuk e detyron dot tjetrin që pra, tjetrin pra po. Ideja është, po Rama, ne nuk mund të nisemi nga fakti. Por mund të ishte bërë ky kusht, po, ishte vënë kushti që ne sjellim propozimin, ju ta pranoni. Sjellim 10, 15. Para një duhet vënë kushti që opozita mos përçarë. Po, të vajzojë plotë. Në radhë, e para një opozita është gjaja e përçarë, pra nuk është aty janë dy palë të ndryshme që nuk kanë më ta vendosëm. Po, dakor. Atëre, aty janë dy partë po. Ndryshme që për mua nuk kanë më lidhje me njëra tjetrën. Ne vazhdon një betejë pra, me hipokrizi. Po. I vazhdon hipokrizia e bashkimit, po për mua ato dy pjesë nuk bashkohen më. Mund të jetë një proces farë, sepse unë nuk e di dhe nuk vë duart në zjarr siç e thash. Por ama ne nuk mund të nisemi nga fakti që me që një pjesë e deputetëve, 30 po. 27 deputet, po merr pjesë në një proces dhe ne të themi që ata po luajnë fasadën e Edi Ramës. Pse? Sepse po të ndiqnim këtë logjik. Atëre do thoshim që deputetët vënë kot në parlament, propozojnë amendamente. Kur fasadën e bën ata parojë ton. Pra, po të nisim me këtë logjikë. Fasadën. Prit, prit. Dash janë mercenarë ose fasada është lule. Dakor, dakor. Di e the akoma dhe më keq. Pra, nuk mund nisim nga ky fakt. Po, pra po, dakor. Pra, do, po të nisim me këtë logjikë, do themi pse vënë deputetët e opozisë parlament, pse propozojnë ligje, pse propozojnë amendamente, se shumicën e ka Edi Rama. Dhe atëre po pse përfshihet ashtu. Pse përfshihet? Madje shkojmë edhe për te të bojkotojmë parlamentin, sepse po legjitimojmë pushtetin e vjedhur si pas tyre të Edi Ramës si të ishte një ideja fare. Këtu ka një të vërtet, po. Mos folur për tjetë. Jo, këtu ka një të vërtet, po, që e vërteta e që Engeleda Libe nuk përfajson të gjithë opozitës shqiptare. Kjo po është e vërtet. Dhe për fat keq, tashmë, ne kemi një opozitë të përçar, e cila nuk përfajsohet që nga rezulton të shkojnë në drejt dy forcave politike. Po pra, kjo, dhe procesi prandaj është i cunguar. Për këtë aspekt, jo sepse duhet nisem me logjikën, me absurditetin politik shqiptar. Pra, që mund të jetë dhe një propozim i Ramës si filtrohet. E mendon të mundshëm? Këtu po është e vërtetë që Angeleda Lebeaj nuk përfaqëson gjithë opozitën shqiptare. Tashmë Komisioni i Rithemelimit ka strukturë, janë kaloi në ja, se të mbarova. Po, Ilese. Komisioni i Rithemelimit ka strukturat e partive, por nuk ka shumicën e grupit parlamentar. Dhe ky është problemi. Po nuk mund të nisim nga ky fakt dhe themi këta janë mercenarë, atëh po un po të shoh kandidaturat, nuk ka asnjë lidhje me PS-n aty. Që mund të veçoja dy emra, Leonard Demi dhe Recep Uka, për mua janë njerëz të nderuar të djathtës shqiptare. Tani shiko, të gjitha këtu, ta Dashamir Shehi. Për mua, dakor, Dashamir Shehi të gjithë, po unë do veçoja ata dy emra. Nuk i njoh fare personalisht, po i kam ndjekur nga larg, pra dua të themi një gjë. Kjo nuk është çështje emrash, ne po flasim. Dua të them një diçka që opozita, me që ka shumicën e Edi Rama, duhet të tentojë. Duhet marri pjesë në proces, nuk do me thënë kjo që po bën farsën, këtë kuptim ka. Po, është e vërteta e tjetra që Engeleda Libeja nuk përfajson shumicën, është po e vërteta, është po e vërtet ajo tjetra që Sali Berisha përfajson popullin demokrat dhe duhet përfshihet në proces, edhe kjo është e vërtet. Por ama nuk mund të akuzojmë pra, këtë gjumë me këto absurditete. Se merë pjesë. Se merë pjesë dhe da një është mercenari. Po, jemi sot ne. Po. Se themu në mercenar, se ne jemi sot në një, shtet të kapur nga një pushtet i Edi Ramës, pushtet personari Edi Ramës, i cili kontrollon çdo institucion të vendit dhe mund të marrë dhe presidencë. Po. Jo, presidencë, ka mundësi, po të doje merë, ka mundësi, po të doje merë, kur të doje ai se i di këta të shkojnë marrë, mund ta marr kur do, pra, mund ta marr, e ka mundsinë. Ai është i gatshëm ta jap e zëm se do të jetë ashtu siç thot siç thot Darsula dhe siç thot Ali Bej, që këta do e falin. Ai e fal atë me një kusht. Po. Përjashtoi Sali Berishën opozita. E bën me një kushtje. Loj politike e ti është. Përjashtohet LSI, ajo është në drejtën e ti. Ata që marrin pjesë në këtë, mund të marrin presidentin. Po, po, Ilia Zaj thot, pëse opozita mos marrin presidentin? Ata mund të marrin presidentin. Ata mund të marrin presidentin, por kanë shitur pushtetin duke marrë presidentin. Kanë përçarë opozitën. Po ishte gjë e përçarë. Prandaj them që janë mercenarët e Edi Ramës. Ata futen në një proces që donte Edi Rama të përçante opozitën dhe u përgjigjen ashtu siç donte ai. Dhe në shkëmbim duan të marrin presidentin. Ky është mercenarizëm
është një njëti me salarizëm me atë i tha Paloka, që janë ata me ata deputetët e 2019. Kam dhe një pyetje të fundit, po, thuaj, Ljaza edhe kam një pyetje të fundit. Po, nuk kalon këto kandidatura që ka propozuar. Nuk ka rëndësi kjo fare. Dhe në raundin e 4, ky grup nuk merr pjesë fare, bojkoton. Domethënë që është mercenar. Jo, ky grup krijoi mirazh demokratik, ky bëri krijoi mirazhin demokratik në një vend ku vetë ata, këta, Keleta Alibej me tjerë, thanë që zgjedhjet na u manipuluan edhe rezultati si ishte i deformuar. Dhe pasi thanë që do denoncojmë ne dhe do detyrojmë Edi Ramën një sekondë të bërë. Dhe kur e thanë do detyrojmë Edi Ramën të bëjë zgjedhje para kosh me kjo nuk lufta sapo ka filluar, tani çapin, krijojnë mirazhin demokratik të Edi Ramës. Që Edi Ramë këtu ka demokraci, ja opozita ka hyrë në proces. Bileu mund t'japim dhe këtë. Dhe çfarë bën Edi Rama? Investon një përçarje të opozitës për të marrë akoma shumë pushtet. Do të marrim pjesë në asnjë proces parlamentar. Jo, se Edi Rama nuk mund të marrë pjesë në një proces parlamentar të shkatruar që në fillim, i cili po është përçarës. Pra, një proces parlamentar. Po je alibi Edi Ramës që thotë nuk keni kandidat. Urdhro, ja se ke kandidat, vetëm po. Jo, kusht nuk mund të vësh kusht opozitës që mund të marrë pjesë Salibe Isha dhe Lësia. Gjysma më shumë shumë të thotë. Unë ulem me ju, por 7% duhet të marrë pjesë. Që në këtë moment proces nuk ka më, ka farsë. Po procesi është procesi është ulës me të gjithë faktorët e të drejtën. Edhe sikur Sani Berisha ishte tek pu, janë dy pjesë të ndryshme të opozitës. Monika Kryemadhi ishte tek pu. Po flet sikur opozita është e bashkuar. Dhe ta tani po traftojnë dhe po shkojnë te Drama. Është gja e qarë. Duhet ta themi të vërtetën, janë dy partë. Ora ata mund të jenë qarë. Kush e përjashton Sani Berishën nga pjesëmarrja në procesin e presidentit? Po kjo po unë thash kush e përjashton? Po ne duhet të heqim këto tema. Ai përjashton e Keleta Alibej. Po dakord, kjo është, jam dakord. Kjo pra është mirazhi demokratik që po krijon Edi Rama, duke përdorur një grup mercenarë, të cilët janë gati të marrin. Po themi të njëjtën gjë. Kockën e paqë i. Po themi të kundërt të fare. Po themi të kundërt. Një proces. Po themi të gjejtë gjë me ndryshim të vogël. Një proces i tredhur që në fillim nuk është proces. Po themi, është një farsë. Po themi, Fevzi, që ta shpjegoj. Po themi të njëjtën gjë. Po po. Po ka një pikë. Pika është kjo, nëse ai u thotë, hajde në Juve, përjashtojmë ata, dhe këta shkojnë të përjashtojnë një pjesë të opozitës, këta janë mercenarë. Ata nuk e njohin Sali Berishën, ton, çfarë po flet? Nuk e njohin, mor, ata e kanë përjashtuar, ai nuk e fton në mbledhje të grupit parlamentar. Ti thuaj që ai ti thotë të propozojë kandidat. Po pra këtë po them. Po këtë po them që janë dy partë të ndryshme, mo. Ulën, folën, si se njëf. Ton, janë dy gjëra të ndryshme, janë dy partë të ndryshme. Se njëf, se janë ta të grupin përdozëm, po si opozitare, njëf. Dali Beja nuk efton në grupin parlamentar, Berishën, e ton i thonë se si opozitare, a njëf, ataj. Mor, është tjetë të përjashtohet ajo. Është tjetë të diskutim e ka mira po keqë, po po konstatoj, më këtë logikë, pra. A i është pjesë e opozitës, Sali Një problemi është, Sani Berisha është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, edhe sikur e zëm se është antar. Është pjesë e opozitës. Po dakord jam me këtë. Si mund pranosh ti të përjashtohet një pjesë e opozitës? Për çfarë është gabim ose ai përfaqëson? Ka kokën e Edi Ramës, sakrifikon pjesën e opozitës. O fizik ka mund të ta sqaroj një minutë. Çfarë do të sqarosh ti këtu? Ke çështë? Jo, edhe një herë. Atëherë e kam thënë një herë, Sani Berisha përfaqëson popull dhe ti do flasësh me ata që përfaqëson popull. Dhe ky është problemi i Edi Ramës dhe i majorancës që nuk e përfshin dhe bën gabim që nuk e përfshin. Problemi i Alibejit është tjetër gjë. Që pranoi këtë? Jo, edhe një herë. Pse pranoi Alibejit? Një sekond ta mbaroj. Kjo është gjë, pse pranoi Alibejit këtë? Enkeleda Alibeja as nuk e fton në grupin parlamentar Berisha. Pra nuk e, e jo më që ti pranoj propozit. E ka mirë apo keq, tjetër diskutim. Kur shkruaj që se fton më. Jen mirë. Edhe një herë. E para një herë. Tani ose po shpjegojmë unë. E dyta është ai se fton grupin parlamentar, mos është antar. A e njeh? Nuk e njeh. A është deputet i opozitës këtu? Nuk e njeh Alibeja i Sali. Për deputet të opozitës. Po themi dy gjëra të ndryshme. Se njëf për deputet të opozitës. Nuk mund të ftoj në emër të Partisë Demokratike se nuk e njeh. Po jo, për në emër të opozitës. Po kjo është problemi i majorancës, është problemi i majorancës që nuk e përfshin. Po jo, si çka problemi i majorancës? Shikoj edhe një herë. Problemi të përçarjes të opozitës është problemi i majorancës, është fitore e majorancës. Po themi pyetja e fundit, mendoni që do të bëjë procesin për ta përçarë apo i zgjedhur nga Rama? Jo, un mendoj që do jetë një president i zgjedhur nga Edi Rama, por kam përshtypjen që do ketë edhe një lloj dakordësie nga këta 26 deputet 26. Pra nuk do jetë një president partiak po, radikal. Po. Do jetë kjo nuk ka rëndësi. Ilir Meta ishte njeriu që një president që Rama nuk e kontrollonte fare dhe nuk arriti ta ndalojë Edi Rama. Po. Presidenti për mua ka pak jo, rëndësi në kushtet kur kemi një pushtet absolut në totalitet. Jo më aq, po dhe kur i është veshur nga kompetenca. Po, është veshur nga kompetenca. Dhe kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi ka çfarë do bëj ky proces? Do të përçajë opozitën apo do të krijojë do të një premisë për ta bashkuar? Mercenarët e përçajnë opozitën dhe kjo mbaroi. Të pritet do ta shohim çfarë do ndodhë ndërkohë ne un falenderoj dy ftuarit dhe dy lidhet e mbarshme që kishim.
Ne u kalim spotet e dyta publicitare në pjesën e tretë në historitë e Tendës, se thash dhe në fillim të emisionit rreth të 2 muaj më parë ne zhvilluam kishim një reportazh shumë interesant që tregonte për turizmin mjekësor në Shqipëri. Mbas turizmit dentar ishte ai mbjelljes flokëve, është dhe turizmi i ndërhyrjeve estetike, shumë italian vinë në Shqipëri për të kryer këtë proces. Por gjatë zhvillimit të këtij reportazhi bumrej diçka shumë interesante. Problemi kryesor është një lloj kompleksi i njerëzve që marrin pjesë në këtë proces, po e themi nga komentet, nga ajo që mund të perceptojë. Dhe bëm një shikim në Shqipëri, në Tiranë, pra në Prishtinë dhe në Shkup për të parë se si njerëzit kanë kaluar dhe shkryer në një lloj trendi ku rolin kryesor e luajnë gratë ose dashurat e këtyre burrave që janë iniciatore për këtë nismë. Një menjëherë më spotë publicitare shumë interesant si reportazh. Në kohët ku jetojmë, bukuria nuk është ekskluzivitet vetëm i grave. Të dhëna tregojnë se kostot për shërbimet estetike rriten çdo vit. E ndërsa për gratë problem kryesor janë rrudhat apo celuliti, burrat gjithmonë më shumë po shkojnë drejt trajtimit të rënjes së flokëve. Ka shumë faktorë që ndikojnë te arsyet e rënjes, që nga keq ushqyerja, mënyra jetesës, nivelet e stresit, kupton janë gjitha, nuk është se ty të bie flokë ose ke stres apo je i keq ushqyer, kupton, por këta janë katalizatorë që përshpejtojnë rënjen. Por ndërsa dikur shqiptarët e konsideronin tabu, e mbanin sekret, e madje zgjidhnin klinikat jashtë vendit për tu trajtuar, sot këtë shërbime marrin në Shqipëri. Filluan të shkonin jashtë shtetit për t'i bërë flokët, me shpenzime shumë të mëdha. Pastaj ishte turp dhe që të thoshin, unë kam njohur persona që kanë bërë flokët në ato vite dhe e thoshin si me ndrojtje dhe në një konfidencë shumë të madhe që i kanë bërë flokët. Por këto vite kanë ndryshuar shumë dhe është një gjë shumë pozitive, që tani pjesa më dërmuese e meshkujve e mendojnë dhe e pranojnë bërjen e flokës dhe nuk e flokëve dhe nuk e paraqyjojnë më. Dhe rezultatet që janë dhënë në Shqipëri janë të shkëlqyera. Unë i këshilloj edhe miqtë e mi që të konsultohen në klinikat shqiptare, për më tepër me që njoh nga eksperjenca të mia personale, klinika Advanced FUE për mbjelljen e flokut. Tani janë mjekët turk që vinë këtu, kostoja është shumë e lirë. Fation Gjoka, i cili prej më shumë se 13 vitesh drejton klinikën në Advanced FUE, me degë në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup, tregon se kërkesat e meshkujve në trevat shqipfolse janë duke u rritur vit pas viti. Është një trend në rritje. Nuk është se janë rritur prej nesh, por është edhe trendi që ndikon, trendi botror, po themi përsa i përket mbjelljes flokëve. Ne thjesht mundohemi që atë që bëjmë ta perfeksionojmë nga dita në ditë. Është diçka normale tashmë, njerëzit nuk e kanë pjesën e kompleksitetit që mbolla flokët, është turpja. Besoj të shumica ka ikur përsa i përket kompleksitetit. Është si puna dhëmbëve, dikur ishte pak ajo pjesa tashmë, thua shku i rregullove dhëmbët, pak a shumë do ku i rregullove flokët. Po çfarë nxit këtë trend? Janë dhe vajzat ato që e stimulojnë akoma më tepër. Nëse është një çështje mashkullore, një çështje midis meshkujsh, çudia e madhe është se parajgjykimet janë midis meshkujve dhe nuk janë parajgjykimet e femrave. Vajzat duan që djemt të mbjellin flokët dhe do të gjitha femrat do kishin dëshirë që partneri i tyre për shembull të mbillte flokët pavarësisht moshës që do kishte. Po e ka vendos gruaja që do e bësh mbjelljen atë e ke kështu të mbyllur si. Të tjerë duket se kanë arsye nostalgjie për kohët e rinis. Po i vogël kam pasur flokët shumë të bukura ashtu aty deri në gjimnaz. Pastaj filluan të bini, vetë ju ku diuni kam gjatë dajës, nga daja. Edhe pash doktorin këtë klinike këtu, në përto qa rrjetet sociale këshu. Pse mos vetë njërë në unë thash aty? Edhe rastisht shumë një ditë, vazhda të shkoj njërë. Takova në doktor Fationin, shumë i mirë. Edhe vendosa, dhe shikoj dhe folda, kam mirë me baluke sa ma baluke. Ja tje që të syzit të tak, edhe me syçka të kështu. Duke u konsideruar një teknik mini invazive mbjellja flokëve, konsiston në një proces që kryhet me anestezi lokale, nuk ka dhimbje dhe nuk ka kohë rekuperimi. Çka do të thotë se nuk pengon aktiviteti normal të personit që i nënshtrohet. Të nesërmen, në bazin bolla flokët, shkova në koncert. Tre koncerte me radhë. Nesër pas nesër, pas nesër. Endri, në këtë fazë, 2 muaj mbas procedurës mbjelljes, është çdo gjë normale. Ne kemi vendosur rënjtë e flokut, jo fije të flokut. Po, unë jam i sigurt. Po, pavarësisht se ne themi rënje flokut, rënja e flokut është proces normal. Problemi që ndron nën lëkurë, aty mungon rënja që të prodhoj fijen e flokut. Kemi vendosur rënjet, tani do presim që dalin fijet e flokut.
Flogu i mbjell del siç del një fëmijë të vogël për herë të parë flogu, nga 1 muaj e gjysmë deri në 12 muaj. Pra del gradualisht. 2 muaj mbas mbjelljes kjo fazë është normale, nëse ti shikon këtu lëkurat e zonës mbjellës është më e kuqe. Pavarësisht se ti ke bërë plazh prapër së dallueshme. Se, shumë mirë. Atëherë është e dallueshme sepse aty po krijohen enzimat entegjakut që do ushqejnë rrinë të flokut dhe avash avash do filloj të kompletohet dhe dalja që të arrihet pastaj ai densiteti maksimal. Nga ana tjetër, duke qenë një trajtim që nuk ka asnjë efekt anësor, mbjellja e flokëve është një procedurë që po përhapet gjithmonë më shumë tek të gjitha moshat. Absolutisht nuk ka asnjë lloj efekti anësor, absolutisht fare. Mbjellja e flokut është mikrokirurgji, koka ka 3 shtresa lëkure, mbjellja e flokut bëhet në shtresën e parë lëkurës. Pra hyn te mikrokirurgjia, nuk është kirurgji, nuk është operacion. Është e njëjta procedurë si te dentisti. Zgjat 4 deri në 5 orë dhe flogu i mbjell rritet normalisht, qethet normalisht, lyhet me bojë, me gjel, trajtohet njësoj si pjesa tjetër e flokut. Dhe çfarë është më e rëndësishme, nuk është se ka nevojë për një përkujdesje të veçantë ose diçka mbas. Ndërsa studimet thonë se njerëzit me pamje të bukur fitojnë mesatarisht 3 deri në 4 herë më shumë se personat me një pamje poshtë mesatares, imazhi është një element që ndihmon edhe në rritjen e vetvlerësimit. Para disa vitesh ka qenë një paragjykim shumë i madh. Ishte shumë turp të flisje edhe për një mashkull që mund të bënte flokët. Aq më tepër se meshkujt që do të bëjnë flokët janë tek mosha afro të 30-ta dhe pas të 30-tave, që është dhe një moshë pak delikate, që s'duan t'ja pranojnë dhe vetes ata në një farë mënyre që kanë ardhur në atë pikë që të bëjnë këto ndryshime. Dhe mendohet si një ndryshim estetik, por nuk është thjesht një ndryshim estetik, është në radhë parë një ndryshim psikologjik për njerëzit. Domethënë njeriu e bën të rilind mbjellja e flokëve dhe i ndryshon tërësisht sensi i jetës dhe mbi të gjitha ajo autostima apo mbi vlerësimi që duhet të ketë për veten e tij. Është çelësi, si thua, i bukurisë dhe i paraqitjes së njeriu. Por cili është mendimi i shqiptarëve brenda dhe jashtë kufirit zyrtar lidhur me mbjelljen e flokëve? A është ky një proces që paraqitet prej tyre? Kush ka qef, pse jo? Është estetike. Është një mundësi shumë e mirë për ata që e s'kan? E kam menduar, po duhet të them, po. Ja, s'është kjo për mua. Sigurisht është e komplikuar. Është zgjedhje e tyre, edhe momentin që i bën me undima mirë, pse jo? Unë si mbjell për vetë. S'më pëlqen. Unë ka thonë gjithë mirë është. Ke bën një punë të mirë. Së dojnë me mojtë estetikën e trupit, mu dok mirë, pse jo? Kur plakësh, plakësh, a dinë vinë plakës të që. Gjese kush nuk dëshirë në vetë. Ja, zë nuk është, normal është. Zoko si mbjell. Mendoj se nuk është tabu në Macedoni, ku e di. Unë për vete i kësha mbjell. Por ndërsa e kanë kaluar tashmë pjesën e konsideruar tabu, në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup, duke se shqiptarët kanë ende nevojë të mirë informohen lidhur me këtë procedurë. Një nga problemet e mëdha që ndodh, sidomos me klinikat në Stamboll, që nuk arrin të komunikojmë, është ideja që mbas procedurës, përveç se është dikush që të asiston gjuhën shqipe, udhëzimet duhet merren me shkrim. Çfarë do bëhet ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë? Përveç letrës që mund të humbi ose mund ndoshta ti nuk e kupton çfarë është shkruar, ke edhe një numër kontakti si në Tiranë, si në Prishtinë, si në Shkup, që është dikush i trajnuar i specializuar që do të përgjigjet për këtë pjesë. Është e rëndësishme trajtimi i klientëve po i quajmë mbas procedurës. Problemi për shembull me Turqinë është mos komunikimin. Është kjo arsyeja që pas Tiranës, Klinika Advanced u zgjerua edhe me degët në Prishtinë e Shkup. Ishte e domosdoshme dhe një përfaqësi e jona në Prishtinë, për shumë arsye. Nuk është çështja vetëm te procedura e mbjelljes, po dhe te informatat apo kujdesi mbas klientit është një pjesë shumë e rëndësishme, siç e kemi thënë. Pra ishte nevojshme që dikush nga stafi të kujdesej për ecurinë edhe mbas procedurës mbjelljes. Dhe lindi si domosdoshmëri. Ne operojmë në Prishtinë për rreth 13 vitesh. Jemi këtu në sheshin Nëna Terez, pra në qendër të Prishtinës. Është një zyrë e cila përmbush çdo kërkesë për sa i përket informacionit mbas procedurës mbjelljes për të suportuar dhe për të mbështetur klientët. Ishim të diskutuar që tregova për një problem të një klienti sa i përket që ka bërë seancë mbjellje, seancë parë një klinik tjetër. Po. E morën si një rast vështirë me ta treguar rastin çu është ka qenë para se më bë. Këta janë rastet tona të preferuar. Po. Te seanca e dytë çfarë kërkoi zotria që të bëjmë një analizë paraprake? Seancën e dytë kërkoi me vazhdu pjesën e mbetur ku ka nevojë për mbjellje, por ne as sharova se edhe seancën e parë ka mungesë, domethënë nuk është bë ashtu siç duhet. Për arsye se nuk është mbulur paktën as zona A, për me arrit me na mbet seancë dytë vetëm zona B ose zona C. Beharin prandaj e morëm dhe përsipër, duke qenë te rastet e vështira, për t'treguar që ne korrigjojmë dhe gabimet e tjerëve, pra është duhet të bërë kujdes
çfarë zgjidhet, pse zgjidhet klinika. Domethënë, nuk jemi gabimisht 13 vite në Prishtinë dhe 15 vite në Tiranë. Nuk kanë ndodhur gjërat gabimisht. Kjo është një nga arsyet. Pra, fakti që Behari ka bërë diku tjetër diçka dhe ne po e përmirësojmë po qyrim kështu, nuk kishte pse t'i hynte dyert kësaj procedure. Ishte totalisht e panevojshme, është një nga rastet që me seancën e parë mund zgjidhi. Për këtë rast. Kjo është komplet pjesa që ka nevojë për mbjellje. Ja kemi ndoë zonat, e kemi shiku zonën donore, zona donore ka qenë mirë, të më thonë pa problem mundet një ba maksimumi. Të çliruar nga komplekset që dikur konsideroheshin me mbjelljen e flokëve, tashmë, jo vetëm qytetarët e Kosovës, por edhe të diasporës, kanë si pikë referimi klinikën Advanced në qendër të Prishtinës. Ne jemi këto, konsultohen me neve, e ja japin drejtimin që mbjellja flokut është procedurë e lehtë dhe atëherë nuk hezitojnë të nënshtrojnë kësaj procedure. Kohët e fundit ka shumë klienta nga diaspora që drejtohen me marrë informacione për mbjellje flokut. Interesimi është i madh. Një shqiptar që jeton në Gjermani nuk ka pse paguan një shumë herë më të madhe kur cilësia dhe çmimi janë shumë herë më të favorshëm në Tiranë apo në Prishtinë apo në Shkodër. Dhe për të bërë zgjedhjen e duhur, specialistët kanë disa sugjerime. Këshilla e parë është të vi personalishtu të bëj një konsult. Konsulta prandaj është falas, pra ti drejtohet pikës tonë më të afërt në Tiranë, Prishtinë, Shkup, në Itali ku ai ka më të lehtë, është të bën një konsult paraprake, merr një informacion të detajuar për sa i përket procedurës mbjelljes, si funksionon, çfarë do bëhet, që mos dali i zhgënjur mbas procedurës. Pse ndodhin pak kënaqësit? Sepse konsulta që bëhet paraprakisht nuk është e bërë në mënyrën e dur. Dhe këtu dhe fillojnë dhe problemet me mbjellje, ato keq kuptimet, jo probleme, se ndoshta është prea gabor, po keq kuptimet me mbjelljen e flokut, dhe kur ikin jashtë, ky është. Pra që ata nuk informojnë në mënyrën e dur. Ajo çfarë duhet bërë kujdes? Kur është fjala për të zgjedhur vendin ku duhet të drejtohesh për të mbjellë flokët, është profesionalizmi dhe jetëgjatësia në treg.